Mirëmbrëma të dashur miq, mirë se erdhët në Ekopolitikë. Republikë e re, ekonomia fort e ardhmë sigurt. Është ky slogani i Partisë Demokratike me cilin opozita të shtunën e kaluar çeli edhe fushatën e saj për zgjedhjet e 25 qershorit. Një program ambicioz ekonomik por edhe social me ndryshime thelbësore në sistemin e taksave, duke i qëndruar filozofisë të taksës së sheshtë, por me ndryshime edhe për sa i përket të kategorisë të varfërve, ku premtohen jo pak gjëra me impakt në buxhetin e shtetit. Janë këto pak a shumë pikat kryesore të programit ekonomik dhe social të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj cilët garojnë në siglën e PD-s. Po a ka i gjithë programi një faturë financiare pasi në fund të fundit? Sa herë që flasim për zotime ekonomike, padyshim që ato kanë një kosto në buxhet dhe pikpyetja që ngrihet në fund të fundit nga të gjithë qytetarët është a janë të realizueshme ato? Për këtë ne flasim sot në një analizë e cila deri më tani nuk është bërë për sa i përket programeve ekonomike dhe sociale të partive politike që garojnë në zgjedhjet e 25 qershorit, por në studion e Ekopolitikë ne do ta realizojmë këtë me programet e partive çdo të martë. Dhe për diskutuar sot për programin e Partisë Demokratike, unë kam sot të ftuar Dorian Teliti, kandidati i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Direkte nga fushata, kjo është edhe arsyeja që futej pak me vonesë, apo jo? Direkte nga fushata, sapo jam kthyer nga qyteti Kavajës, unë pasur një takim shumë entuziast, me takim zgjeruar me strukturat e Partisë Demokratike. Dhe ju asiguroj që në datën 26 qershor do të kthehemi fitues si për bashkinë, ashtu edhe për qeverim, pasi entuziazmi në qytetin e Kavajës është rikthim në identitet, rikthim të vlerat e demokracisë, rikthim votës qytetarëve aty ku duhet. Dhe diskutojmë, do më lësh ta prezantoj edhe Flamur Hoxhën, edhe pas rikthemi. Flamur Hoxha, kandidati i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës. Mirë se erdhe zoti Hoxha. Edhe ju direkte nga fushata. Patjetër, direkt. Si gjithmonë nga biznesi. Okej, përballë jush atëherë unë kam një panel ekspertësh dhe përfaqësues biznesi. Është me ne Kosta Bajraba, ekspert i njohur për çështjet sociale dhe punësimin. Mirë se erdhe zoti Bajraba. Faleminderit. E ke ndjekur programin e Partisë Demokratike? Patjetër. Le debatojmë sot. Kam pjesë të diskutimit edhe Alban Zusin, është kryetari i qendrës së eksporteve. Mirë se erdhe zoti Zusi. Mirë se u gjetëm. Të premtova që do të ftoja sërish në përballjen e partive politike, për të thënë rrugën e biznesit dhe si shihni ju të paktën premtimet e taksave. Falenderoj personalisht dhe falenderoj mediat që po na japin këtë mundësi dhe mundësisht jetë i çike shtuar për të kompensuar mujtë e kaluar me gjëra të tjera jashtë programit ekonomik. Që nuk janë marrë me ekonominë partitë politike. Jo. Vrejtje për juve, Dori. Ne marrë madje ditë për ditë, në Shadrën e Lirisë, ne kemi pasur 2 town hall për ditë ku njëri ka qenë dedikuar rreth çështjeve ekonomike, të paktën njëri nga town hall-et, çështje ekonomike, sociale, financiare të familjeve shqiptare, të varfrat mesme, për atyre të pasurve të cilët janë dëmtuar edhe ata, dhe njëkohësisht edhe me problematika të biznesit. Gjë që më shqetëson paksa është zoti Teliti. Jo, unë kam ndjekur me shumë interes listën e kandidatëve dhe fatkeqësisht pashi personat më të rëndësishëm që kanë folur për ekonominë në atë çadrën e Lirisë dhe që janë marrë me programin ekonomik nuk janë marrë në listat. Atëherë, përpara se të keni debatin me njëri tjetrin. Dhe në fakt ky është një augur jo i mirë për ne biznesin. Ne do donim atje sa më shumë ekspert dhe ju në fakt keni ca ekspert shumë të mirë të ekonomisë, të cilët janë fare në listën e kësaj. Është listë vlerash. Në atë listë më mungon bashkë debatuesi Besar Kadia, në atë listë më mungon bashkë debatuesi Shanej, në atë listë mungon ish ministri historik i PD-s të financave, në atë listë mungojnë shumë personalitete, unë nuk e di se kush do e bëjnë. Shqyqyr që keni ndonjë si Flamurin atje, për të bërë politika biznesit, edhe Dori, por unë kam parë shumë njerëz tjerë shumë aktiv, të ekonomistë të cilët nuk janë në listë. Partia Demokratike është partia e cila do vinë pushtet në shtator, kështu që nuk ka nevojë vetëm për një ekip parlamentar, nuk ka vetëm nevojë për një ekip parlamentar, por ka nevojë për një ekip të shkëlqyer parlamentar dhe një ekip të shkëlqyer ekzekutiv. Kështu që ju asiguroj duhen edhe parlamentar. Tani u ngritën mendjen atyre që kanë lënë jashtë listave dhe i bëni ministra. Të gjithë figurat e spikatorëve të Partisë Demokratike janë pjesë e ekipit. Megjithatë do e diskutojmë, por shikoni se çfarë do ndodhi. E prisja që figurat eksponentët e ekonomisë ju keni pasur dhe që i keni të mirë, i prisja që t'i shifja në parlament. Shpresojmë që t'i bëni ministra. Atëherë, përpara se të vazhdoni debatin, më lejoni që të prezantoj... Kur si bën deputet s'pa bërë se do i bëni ministra. Zoti Zusi, më lejoni të prezantoj edhe Fatos Çoçoli, është ekspert për ekonominë, koleg gazetar. Mirë se erdhe zoti Çoçoli. Na mirë kupton në këtë prezantim pak minuta më vonë se të tjerët për shkak të debatit në studio. Është normale në transmetimet live. Faleminderit Çoçoli. Të dashur miq, përpara se të nis bisedën me të ftuarit e mi, ndjekim një sert për sa i përket çështjeve kryesore të programit ekonomik të Partisë Demokratike, rikthehemi në studio t'i analizojmë.
Nën sloganin Republika e re, ekonomia e fortë e ardhme e sigurt, Partia Demokratike çeli fundjavën e kaluar zyrtarisht fushatën elektorale për zgjedhjet e 25 qershorit. Bashk tim dhe do të ndërtojmë shpresën, bashk tim dhe do të ndërtojmë të ardhmen, Republikën e re për çdo shqiptare e çdo shqiptar. Por çfarë parashikon plani i Bashës? Programi i Partisë Demokratike për ekonominë parashikon një ndërhyrje të thellë në sistemin e taksave. Ajo që synohet është heqja e taksës progresive dhe vendosja e taksës së sheshtë 9%, si për qytetarët që taksohen për punën, ashtu edhe për biznesin që taksohet për kapitalin. Demokratët zotohen për uljen e TVSH-s në 15%, taksa kryesore që siguron edhe 40% të ardhurave në buxhet. Një tjetër premtim është taksa për biznesin e vogël, që do jetë jo më shumë se 1.5 i xhiros në vit, nxjerrimi i dividendit për kompanitë e mëdha, si edhe heqja e taksave për karburantet, me qëllim uljen e çmimit për konsumatorët. Një paket që ul taksat, por që nuk sqaron se sa do t'i kushtoj kjo buxhetit dhe ku do të gjenden parat për të mbushur arkën. Rikthehemi në studio. Zoti Teliti, ke një reagim për qëndrimin e zotit Xusi përpara se të nisim me programin? Mungojnë ekonomistët, në fakt, në listën e Partisë Demokratike. Le të themi që ka qenë, më fal të ta përfundoj, ka qenë një pikë shumë e fortë e Partisë Demokratike, pjesëmarrja e shumë ekonomistëve të njohur, ekspertëve shumë të mirë, cilët i kanë pasur në vite. Në listën e Partisë Demokratike mungojnë të tillë. Mendoni se mund të jetë ky një problem pas për cilin ju keni akuzuar vazhdimisht partinë? Më thot mungon Sherefedin Sheu, mungon Mateo Spaho. Për cilin keni akuzuar dhe Partia Socialiste. Partia Demokratike është një parti e madhe, është një parti e cila ka shumë vlera, është një parti e cila atyre 4 viteve është shuar sidomos për ekipin e tij ekonomik dhe juridik. Ke pasur ekipin ekonomik dhe juridik më të shkëlqyer nga me gjithë partitë e tjera, por të mos u krahasohen me vendet të rajonit, se nuk i njohin ndoshta gjithë ekipet e tyre, por për sa i përket ekipeve politike shqiptare, ekipi ekonomik dhe ekipi juridik ka qenë ekipi më i shkëlqyer ka pasur Partia Demokratike. Partia Demokratike ka shumë element, janë me 10 të tillë. Është normale që kur je në fazën edhe për të ardhur në pushtet, kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha do marrë një vendimarrje mbi listën i cila do t'i prezantojë shqiptarëve, të listës së deputetëve. Ka një ekip i cili është parlamentar, ka një ekip i cili është teknik, ka një ekip i cili është këshillues e kështu me radhë. Por ju asiguroj diçka, pavarësisht vendosjes apo jo të emrave në lista. Ekipi i Partisë Demokratike është më i konsoliduar sikur, dhe ju e keni parë edhe në programin i cili është shpallur dita ditës nga lidershipi i Partisë Demokratike të piketave kryesore të saj, të cilat edhe ne jemi këtu sot për i debatuar. Por Partia Demokratike përsëri është një parti e madhe, është një parti vlerash, është një parti kontributesh, është një parti e cila vlerëson kontributin e çdo kujt dhe është një parti e hapur ku të tërë janë pjesë e saj. Pavarësisht se ku pozicionohen. Okej. Zoti Flamur? Unë kam një kritik, në fakt, pasi nuk kemi ardhur të diskutojmë me emra. Kemi ardhur të diskutojmë për platformën e Partisë Demokratike. Nëse i referohemi të kaluarës, të 4 vite, unë jam profesor si biznesit, që nga 92-shi. Dhe mund të marr leksione këtu, sepse sipërmarrja më ka bërë të aftë për të marrë të gjitha reformat, të gjithë qeveriset nga 92 deri sot. Në 4 vite qeverisje, nëse i referohemi politikave që ndryshuan me paketën e re fiskale në vitin 2014, kam qenë pjesëtar i opozitës që në takimin e Partisë Demokratike në dhjetor të 2013-s, vazhdimisht në vitin 2015 dhe 2016. Dhe kemi qenë pjesë e sipërmarrjes që kemi qenë gjithmonë në tryezat e Partisë Demokratike, të opozitës, ku janë diskutuar të gjitha reformat që kanë penalizuar sipërmarrjen. Këtu unë dua kontime të sqaroj cilat janë reformat që sipërmarrje që unë dhe shumë shqiptar të ndershëm në Shqipëri kanë përballuar në këto 4 vite, filloj me radhë. Taksat u rritën maksimum. Nga paketa parë në të dytë në të tretë, 15%, 15% tatim fitimi, u rrit energjia elektrike me 53%. Apo s'është vërtet? Energjia? Çmimi i energjisë 53%. Çmimi i energjisë për kilovatë shumë. Fal, që të kuptomi, unë jam në matematikë bëj, mund ta them edhe për dhjetore. Nuk bëj kam faturat e mia ku diskutoj çfarë kam paguar. Çmimi i energjisë për konsumatorët familjarë është ulunar 9.7 dhe 9.5 lekë për kilovat. Nuk ti marr me radhë. Un kam argument. Energjisë elektrike është krejtësisht i saktë si Alban, të lutem sepse e mbroj vetë. Jo, të lutem. Shiko, ja nuk shoh. Nëse unë do të shoh ty, dhe mos të flas unë atëherë nuk ka kuptim. Të mbaroj logjikën time, të mbroj argumentet e mi, sepse janë para shqiptarëve. Mua nuk është çështja e Partisë Demokratike,
që unë kam 2-3 ditë që kanë pranuar të jenë pjesë e skuadrës, për është pjesë e shqiptarëve. Pastaj dalë dhe pjesë... Të sistem fiskale kanë votuar 1 milion shqiptarë. Të lutem, ta ne flisni për sistemin e dështuar, apo flisni për sistemin e realizuar? Do të aprovoj 25 qershori. Ishe i dështuar apo është i mbështetur? Tani po flisni si ekspert apo si përfaqësues i një partie kundërshtar politike? Si ekspert. Si ekspert nuk është logjike që të kundërshtosh që prova është e vota. Një ekspert nuk mund të kundërshtoj në anën e një partie politike kundërshtare. Çfarë do bëj një ekspert? Jo, një ekspert duhet të kundërshtoj faktet e mia që i kanë pranuar në kurriz. Dhe të lutem të dëgjoj me vëmendje sepse unë flas me përgjegjësinë time. Unë nuk flas me përgjegjësinë e dikujt tjetër që është në Kinë dhe po flet. Dakor, por atëherë të flasim me përgjegjësinë edhe të publikut. Nëse vazhdojmë misionin kështu dhe nuk kemi edukat për të dëgjuar, unë respektoj. Nëse më lejon, nëse nuk lejon, nuk pushoj dhe flisë, jo do s'po flas. Zoti Hoxha, ju lutem, jepni argumentat tuaj dhe ekspertët janë ftuar për të bërë një oponencë të asaj që ju do të thoni. Flasim me argumente se çfarë duan argumenta, jo. Sepse ishte flamuri në listë apo ishte diku tjetër. Dakor, por nuk mund të imponoheni dhe ekspertëve për mendimin që kanë. Nuk e pranoj, mua më dëpren fjalët dhe nuk kundërshtua. Dakor, më thoni argumentat tuaj në mënyrë që të ketë secili kohën e tij. Unë ju respektoj shumë dhe Dakor, pra prandaj po ju them, vazhdoni me argumentat tuaj. Të lutem, që të kuptohemi. Unë për respektoj këtë. Dakor, në rregull, vazhdoni me argumentat. Në 4 vite, sipërmarrja ime dhe të gjithë sipërmarrjet që unë kam përfaqësuar, qoftë në dhomën kombëtare të prodhuesve veshë, qoftë në bizneset e tjera, ka pësuar probleme të mëdha. Me rritjen e taksave, rritjen e agjencisë, rritjen e barrës fiskale mbi biznesin, dhe këtë ka bërë pamundur që investitorët huaj të zgjedhin Shqipërinë si një vend konkurrues me Maqedoninë, me Kosovën. Nuk ka një zonë të lirë, nuk ka një zhvillim të bizneseve të perëndimit që jemi promotorët që pasojmë të gjithë interesat e të gjithë sipërmarrësit huaj për të investuar në Shqipëri dhe të gjithë vinë në Shqipëri dhe kalojnë, ikun diku tjetër. Kjo është ekonomia që ne kërkonim për shqiptarët. Kjo është arsyeja që ju si pjesë e biznesit sot keni pranuar propozimin e Partisë Demokratike dhe jeni të listat? Jo, ju më keni ftuar të flasim për ekonominë. Po pra, kjo është arsyeja, ju e kam fjalën. Ju keni qenë një biznes, jeni i pakënaqur nga politikat e ish-qeverisë së mëparshme. Kjo ka qenë një arsye? Se më thatë që keni qenë në biznes që prej 92-shit. Kjo situatë e vështirë e gjendjes së biznesit, ju ka bërë që të bëni këtë gjë? Jo. Nuk është kjo, sepse unë kam kundërshtuar, jam nga parat që kam kundërshtuar paketat e ndryshimet, jo në këto 4 vite qeverisje, pa dhe më përpara. Sepse mendoj që jam një pjesë e sipërmarrjes që kërkon të ketë ndryshime në favor të sipërmarrjes, në favor të ekonomisë, në favor të ardhmës. Kjo është arsye pra. Absolutisht po. Për këtë ju pyet. Kjo është. Dhe nëse flasim për këto 4 vite, çdo sipërmarrës i ka parë dhe po i vuan realisht, si që shoh unë dhe si që unë flasë me një pjesë të madhe të sipër, pa mbrojtur asnjë krah politik. Okej, atëherë të marrë dhe mendimin e zotit Zusi dhe zotit Bajraba, më pas kalojmë me propozimet tuaja konkrete. Zoti Zusi, edhe ju jeni biznesmen, jeni përfaqësues i qendrës së eksporteve. Është e tillë situata sot? Atëherë, unë me Flamurin ndajmë shumë gjërat përbashkëta, sepse kemi edhe shumë vite që i njihemi dhe kemi lobuar bashkërisht për politika në favor të një rritje ekonomike të qëndrueshme dhe me, le të themi, me efekte pozitive për popullsinë. Por në të njëjtën kohë kam edhe qëndrimet e mia, le të themi pikpamjet e mia se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 4 viteve dhe çfarë mund të bëjmë më mirë dhe çfarë ne presim nga partitë politike që ta shpalosin, të cilat do ta themi gjatë emisionit që ende nuk e kanë shpalosur. Është e vërtetë që ka patur rritje taksave gjatë 2014-ës edhe në vjenësi. Me sa përqind? Është rëndësishme. Mirë pra, 15% mbi tatim fitimin. Por, Flamur, që t'jemi realist, nuk është kjo ajo që i pengon investimet, ose ajo që... Është të mendoni ju. Okej, dakord, unë kështu e mendoj dhe nuk besoj se 5% që i tatimit mi fitimit është ai që na vret. Ne na vret ai 50% që abuziv i energjisë elektrike, jam plotësisht dakord me ty dhe ta dëgjoj edhe Kosta, si funksionari i Partisë Socialiste, që ka 53% rritje të çmimit të energjisë elektrike në mënyrë abuziviste, jo nga qeveria, jo nga ere, por nga ai Qela, si e ka pas ai drejtori i Ardian Qela. Po, ai e ka rritur. Personalisht, ne nuk e kuptoj sepse. Okej. Do më detyrosh pastaj ta lidh në lidhje telefonike sepse i zum emrin. Kështu që nuk është zbatues, por është propozues. Por nuk është miratues, e miraton ere. Prandaj po them dhe është zbatues. Ai ka kërkuar ere thjesht e ka miratuar. Ka një histori tjetër, ka një histori tjetër të cilën ne do t'ja vëmë. Ka një histori tjetër të cilën ne do t'ja vëmë dosjen mbi tryezë edhe opozitës dhe ta shohim edhe opozita se sa do të jetë aktive për ta zgjidhur këtë. Megjithatë, çështja është tek taksat.
Nuk është ky problemi kryesor i rritjes taksave, sepse shteti duhet edhe të mbahet, shteti edhe duhet funksionojë. Me një taks që mund të jetë jashtëzakonisht e ulur dhe që shkakton çekuilibrim të funksionimit të shtetit, asnjëri nga ne nuk është i fituar. Problemi është se ne kemi taksat të tjera të fshehura, taksat indirekte, të cilat unë nuk i shoh asgjë kundi në programin e opozitës, me qenë se ky është debati i parë që bëjmë, të njëjtën gjë ndoshta do them edhe në Atëherë, për të ndihmuar debatin dhe për ta nisur konkretisht, regjia, të lutem, grafiku numër 1 në LED, janë propozimet kryesore të Partisë Demokratike për të orientuar edhe publikun. Për sa i përket sistemit të taksave që do aplikojë opozita në rast se do të vinë në pushtet pas datës 25 qershor, pra fituesi nga zgjedhjet. Grafiku numër 1, të lutem, regjia. Janë disa propozime dashurmiq, mes tyre janë vendosja e taksës së sheshtë 9%. Kjo vlen si për qytetarët në rastin e pagave, ashtu edhe për bizneset, pra për tatim fitimin, apo edhe për taksat e tjera. Kemi një ulje të TVSH-s në nivelin 15%, kemi taksën për biznesin e vogël jo më të madhe se 1.5% në vit, pra 1.5% të xhiros vjetore, zërimin e dividendit, nuk e di nëse kam haruar edhe ndonjë taks tjetër. Njëkohësisht heqjen e taksave të qarkullimit për karburantet. Këto janë pikat kryesore, apo jo? Po, zoj Zusi. Atëherë, mjafton të shohim këto, të politikë të taksimit, të politikë fiskale, dhe ne kuptojmë se ekspertët e Partisë Demokratike kanë bërë një sistem shumë të simplifikuar, kanë bërë ulje shifrash, pa futur një logjik dhe pa tentuar të merren me zgjidhjen e problemeve themelore që ka ky vend. Po e filloj me taksën 15%, me TVSH-n 15%. Çfarë do të thotë? Me TVSH financohet, TVSH është taksa më e madhe, ardhura më e madhe në buxhetin e shtetit, dhe me TVSH financohen edhe rrugët, financohen edhe rikonstruksionet e ministrive, edhe ujë-qipim, edhe buka që blen ai fukaraj me 250.000 lekë. Ç'i do të thotë? Një biznesmen apo një trafikant që blen 300.000 lekë një varës e Floririt, do paguaj 45.000 lekë TVSH, dhe një familjar që mban gjithë muajin me bukë familjen me 300.000 lekë do paguaj edhe 45.000 lekë taksa TVSH. Kjo nuk ka asnjë lloj logjike. Këtu kemi thjesht një tentativë për të manipuluar botën e biznesit, për të thënë ne po të ulim taksat, por kjo nuk ka logjike ekonomike. Nuk mundem unë për televizorin, për makinën, për sendet e luksit, për frigoriferin e shtrejt të paguaj 15.000 dhe për bukën e fukaraj të paguaj në të njëjtën masë. Për këtë argument, zoti Bajrama dhe pastaj të kaloj, ti marrim me radhë Alban për ta bërë konkrete. Të kuptojmë që kur flasim do të flasim jo as për bindjet personale, as për biznesin personal, por do të flasim për interesin publik dhe për qytetarin. Sistemi fiskal që është fuqi është një sistem fiskal i miratuar nga shumica e shqiptarëve që votuan këtë qeveri që është qeveri Shqipërinë. Të dalë pra? Tani, ky dhe sistemin fiskal e vendos vota e qytetarëve. E premton partia që konkuron dhe vendos vota e qytetarëve. Sa vota mori partia që e premton? Tani, jo, të lutem. 1 milion. Jo, nuk mori 1 milion. Tani, Tani është bërë program që do rritë tati fitime Partia Socialiste kishte shkruar në balë në vitin 2013 tatimin progresiv. Tatim progresiv. Tani, tatimin progresiv. Sa deputet mori në vitin 2013? Mori 65. Mori aq shumë sa i mjaftonin për të qeverisur këtë vend. Dhe qeverisur. Jo, 65 nuk qeveris. Mori dhe koalicion për Lëvizje Socialiste për Integrim, e cila kishte sistemin e taksimit të sheshtë, siç e kishte dhe Partia Demokratike. Kështu që, ama ka pasur dy programe ekonomike financiare të ndryshme. Kjo qeveri është votuar dhe sistem dhe politika dhe sa fiskale janë të votuara. Kanë votuar 65 deputet bëni durim të shikoni këtë votë shqiptarë. E parë. E dyta. Kështu që mos mashtroni, thoni të vërtetën. Teorike. Taksimi i sheshtë dhe taksimi progresiv nuk janë të këqij në vetvete. Taksimi i sheshtë dhe taksimi progresiv varet dhe çfarë qëllimi ka një qeveri që qeverisë vendit. Nëse kërkon shifra, qëllimi ka qenë të zbutet pabarazia që ishte shtruar në një gangren që po pengonte zhvillimin ekonomik të vendit.
Dhe tatimi progresiv u bë, pra tatimi progresiv u vendosë si pas parimit, kush fiton më shumë, paguar më shumë, dhe nga tatimi progresiv kanë fituar 97% e shqiptarëve, dhe kanë qindra, jemi shumë serios, dhe duhet të dishin gjë, që studirë me që jeni ekonomist, duhet të dini, që sistemi i taksimit, sepse ju e lidi me investimet, sistemi i taksimit, shqiptarët po flisin për xhepin e shqiptarëve. Taksimi i mos gënjeni për xhepin e shqiptarëve, se di për ti. Xhepin e shqiptarëve di shqiptarë. Shkoni gënjeni, kam bjellë pemë majmali, se nuk është shef njëri. Ato mund ta gënjesh. Por ama të gënjeni, që keni ulur taksat për shqiptarët, kysh i mashtrë. Janë ulur taksat. Po nuk janë ulur taksat për shumicën, dhe janë rritur taksat për pakimin që është normale. Ky është një sistem. Është një sistem taksimi që është propozuar qytetarëve dhe kanë votuar. Tani datën 25 do vjen përgjigje portale. Sistemi i taksimit të sheshtë, sistemi i taksimit të sheshtë aplikohet në ato vende që kanë institucione të dobta dhe nuk aplikojnë do taksim progresiv. Dhe ne shkëlqejmë për institucionet forta. Po vjen keq, ne nuk kemi në thënjeshje. Historikisht, ne nuk kemi në thënjeshje. Në 25 vite nëse doni modelin ekonomik, prandaj dhe ne jemi për shkërmoqjen e tatimit progresiv. Më të avancuar e kanë Shtetet Bashkuara dhe kanë tatim progresiv. Dhe duhet të dini që nga ky sistem taksimi në vitin 2016 janë grumbulluar 5 miliardë euro më shumë se sa në vitin 2013. Nga ky sistem taksimi, të cilat janë përkthyer në investime dhe të ardhurat në buxhet janë leksion ekonomie. Nuk ka nevojë leksion ekonomie, ka nevojë të shpjegojmë qytetarëve. Dori, të lutem. Dhe po do të dish, nga pikpamja instrumentale, nuk është sistemi i taksimit, faktori më i madh të rrjedhjes investimeve tuaja, por është stabiliteti makroekonomik, është infrastruktura, janë qëndrueshmëria e funksioneve dhe si fundit. Dori, të lutem, kthej përgjigje, se duhet kalojnë në publicitet. Përgjigje dhe për... Janë në një ekuilibër të qëndrueshëm. Okej, zoj Barjaba, përgjigje dhe për zotin Zusi dhe për zotin Bajraba, se duhet kalojnë në publicitet. Po e filloj nga kjo fundit. E para, po e përsëris. Shqiptarët nuk kanë votuar për sistemin progresiv në Shqipëri. Shqiptarët në vitin 2013 i dhanë Partisë Socialiste 65 mandate. E vetë nga parti, të lutem, sot ndërhyva, të lutem, një sekondë. Sa janë Partisë Demokratike? S'ka rëndësi. Shqiptarët votuan për sistemin progresiv 65 deputet. Pjesa tjetër, bashkë me LSI, PDU, gjitha mëra që erdhën me ju pastaj, u bën alat me ty, ishim me ne, u bën me ju, votuan për taksimin e sheshtë. Pra po të jysh saj, 75 deputet parlamentit, ose i bie 53-54% e qytetarëve shqiptar, kanë votuar për sistemin e sheshtë. Kështu mos hyj debati, këtë humbë të gjë. Për zotin Zusi, të vëshë? Kur neve themi, vetë the, që sistemi taksimit të sheshtë është për vende që ka institucione të dobta, po, Shqipëria ka 25 vite që ka institucione të dobta. Dhe prandaj neve kemi filozofi të ndryshimit të këtij sistemi. Të kalojmë nga një republikë e cila, e vjetër, e cila, e cila bën gjithmonë injorimin e hallëve të njerëzve, të bizneseve. Nuk shikon, nuk fokusohet, ne duam ta shkërmoqim të gjë, ta shkërmojmë të sistemi Republikës vjetër dhe ti stalojmë një republikë. Dori, përgjigje për të vëshë. Të problematika, do ta them utimin. Dakor, pra po. Tash ta them utimin. T'ja përgjigjen edhe pastaj do kalojmë edhe te zoti Zusi. Problematika të cilat nuk janë parë siç duhet, ose janë parë deri diku edhe të neglizhuar gjatë këtyre viteve, për fajin tonë, për fajin tuaj, për fajin gjithë politikës shqiptare. Kjo gjë duhet të marrë fund. Dhe ne për këtë filozofi jemi. Dhe qose neve kemi deklaruar prej javësh tashmë, prej muajsh tashmë, se çfarë konceptojmë ne me Republikë 3, me Republikën e këtë konceptojmë. Qytetari në qendër të vëmendjes dhe shteti shërtori i tyre. Dhe jo deri më sot siç është, që shteti ose pushtetarët, ku kemi qenë pjesë gjithë neve dhe ju dhe gjithë shumë radh, kanë bërë se hir pjesë më të madhe të kohës dhe kanë lënë pas vetes ka lënë në një hall të njerëzve. Të lutem, do të përgjigjesh për të vëshën? Me 4 vite më parë. Se duhet kalojnë publicitet. 4 vite më parë, ka qenë varfëria ekstreme në Republikën e Shqipërisë sipas Bankës Botërore 2.1%. Sot e ke 4.8 a 4.1%. Tash ky është i Bankës Botërore. Tash të lutem, shko verifikoje sepse me sa duhet. Pas ke numra. Të Banka Botërore janë 4 vite. Pas ke 4 vite numra. Për sa i përket problematikës, për sa i përket problematikës. Tregues varfërisë së Bankës Botërore. Tash ti të lutem, shko lexoje se vjen keq tash. Okej, më përgjigj për të vëshën se duhet kalojnë në publicitet. Debat bëhet kur marrim një set të dhënash dhe debatojmë këto. Qose disa janë sa të tjera, nuk ka argumente, kam argument për të vëshën dhe për gjithë sistemet tjera të taksimit. Atëherë, propozimet kanë qenë të shumta. Ka pasur propozime, normalisht edhe nga fusha biznesi, gjithmonë propozime vinë për ulje taksash.
Dhe ne kemi përshafuar të filozofi, sepse ne jemi Parti Demokratike, partia cila në filozofinë e saj është një parti e djathtë e cila mbështet biznesin dhe mbështet edhe qytetarin. Në fokusin tonë është ekonomia sociale e tregut. Pra që një ekonomi e cila mbështet tregun, ju mbështet juve, biznesmenëve, por ama mbështet edhe shtresat sociale. Kështu që po të shohësh sistemi i taksimit është i gëshëtit. Keni lexuar keq programin socialist. Edhe i uljes së taksave për biznesit, ashtu, po flasim vetëm sistemi taksimit, se është pjesa procedurale. Konkretisht dori për TVSH-n se duhet kalojmë publicitet. Për sa i përket TVSH-s, ka pasur një debat të gjerë, të gjithë ekspertëve, 20 sa ekspertëve që ka Partia Demokratike. Gjermanët çfarë thanë gjermanët? Gjermanët thanë, vetëm problematikë që juve duhet të jeni të kujdesshëm, është efekti fiskal në buxhetin e shtetit. Edhe këtu pastaj vjen edhe pyetja që do mund bëj Aurora, thotë, o ta implementoni që ditën e parë, sepse e kemi diskutuar për këtë pyetje. Një hapësirë publicitare, ju lutem. Një hapësirë publicitare sepse më ka kaluar minutazhi, unë ta thashë duhet nxitoje. Hapësirë publicitare rikthehemi pjesën e dytë të emisionit, vijojmë të diskutojmë për semën e taksave të propozuar nga Partia Demokratike. Rikthehemi në studio në Ekopolitikë, po diskutojmë për programin e Partisë Demokratike dhe konkretisht për taksat të cilat propozohen prej opozitës. Zoti Teliti, të jap fjalën më njëherë zoti Hoxha, se ka shqetësimin nga zoti Zusi për sa i përket uljes nivelit të TVSH-s. Paralelisht po i bashkojmë dhe pyetje sa është kosto në buxhet dhe kur pritet që të aplikohet. Atëherë, aplikimi, neve kemi propozuar kalimin. Atëherë, e para, ka qenë debati, do të bëhej një sistem 15%, pra një vlerë 15% për të tëra produktet, apo do bësh e shkallëzuar. Sipas studimeve që neve kemi bërë, grupi 20 dhe sa ekspertëve më të mirë, grupi ekonomik më i mirë që kanë gjithë partit politike, i asistuar edhe nga gjermanët, nga italianët, edhe nga një konsulent i huaj amerikan, kemi vënë re që për Republikën e Shqipërisë, për ta menaxhuar më mirë sistemin, ajo që i voliste qytetarëve shqiptarë dhe arkës së shtetit, sepse janë të dyja anë të monedhës, pra edhe nga njëra anë qytetarët biznesit, po janë të edhe të mbash shtetin në këmbë nga ana financave. Ajo që mund të ishte më e menaxhueshme në këtë moment fiskal që jemi ne, për 4 vjeçarin e ardhshëm, është të vendosë një vlerë fikse për të tëra. Pra të mos bëhet shkallëzime të ndryshme. Atëherë, kostoja. Neve propozojmë të ulet me 5% në 4 vite buxhetare. Pra, jo me një herë brenda 4 vjeçarit. Absolutisht, nuk kemi në arrogant të themi dalim tash. Atëherë, po dojmë të gënjejmë shqiptarët e themi shëndetësi, falas, 5% të vëshën e kështu me radhë, nuk e duam të gjë. Neve nuk po themi të gjë. Neve kemi paraqitur një plan realist. Ulja do të bëhet, ka 2 variante të uljes. Dhe ne këtë ulje të variante të uljes do ta vendosim në shtator kur të futemi në zyrë, që të shohim qytetarin të shtetit. Edhe aty do marrin vendimarrjen, një javë, 2 javë, do marrin vendimarrjen. Do bëhet ulje me nga 1.25% çdo vit, apo do marrin disa produkte kryesore që i ulin deri në 15, pastaj vitin tjetër marrin produkte që janë 15. Ta bëni të përshkallëzuar. Ta bëni të përshkallëzuar pas fashëve të produkteve. Kjo është vendimarrje që neve do keni 4 vjet Kjo është vendimarrje që ditët e parë që ne do të hyjmë në zyrë. Por ju asiguroj diçka, në fund të mandatit qeverisës, TVSH-ja do të arrijë në nivelin. Okej, zoti Zusi që të lidhem dhe me zotin Çorçoli dhe zotin Hoxha. Gjerman çfarë ju thanë për TVSH në ushqimit? E diskutuan? Sa përqind e kanë TVSH në ushqimit gjerman? 7%. 7%. Edhe për birrën madje. Nuk ju thanë asgjë që është shumë e lartë 15%. Çfarë na thanë? Okej, nuk ju thanë. Nuk ju thanë asgjë. Jo, unë po ju them, meqense se ju thatë kemi folur me ekspert. Ata pa problematikë atëherë, po të them dhjetë. Po e përsëris prapë. Ka kishte variante ndryshe diskutimi. Do të vërtetën. Pse ra poshtë varianti i uljes të TVSH-s për ushqimin? Tashti kishte variante të ndryshme diskutimi. Mund të jetë vendimarrje më vonë. Në momentin që neve rregullojmë sistemin, pas 1 viti, pas 2 vitesh, neve përmirësojmë sistemin e menaxhimit, mund të marrim dhe ulje në 6%. Mund ta marrim. Por deri më sot nuk e themi nuk dali para shqiptarëve, unë nuk dal para shqiptarëve, ekipi Lulzim Bashu del para shqiptarëve, lideri Lulzim Bashu nuk del para shqiptarëve, thonë unë do të çoj 6%. Thot deri sot në programin që ne propozojmë shqiptarëve është 15%. A jemi ne vetëm ta bëjmë mirë akoma? Inshallah e bëjmë. Atëherë, shqiptarët më shumë se sa ti ulesh TVSH-n e Floririt duan TVSH-n e Bukës. Dhe duke qenë se ne kemi 20% të GDP-s, e kemi bujësi ushqim, 20%, 13% në qoftë se ne do ta ulim në 7 ose do ta ulim në 10. 10% e 20%-shit është vetëm 2% e GDP-s. Në qoftë se do ta ulim në 10. Juve keni ul 5% mbi 100% në GDP-s. Pra, në qoftë se do të ulnim vetëm TVSH në ushqimit në 10%, impakti në buxhet do ishte 2% e GDP-s, ndërsa ju e keni ulur me 5%. Pra, ju po thoni që të ulin për shportën, për atë që ndjen qytetarët dhe jo për produktet e luksit. Jo për produktet e luksit. Zoti Hoxha.
Dhe arsyeja dytë, sepse kjo është vetëm arsye sociale, arsyeja dytë është, ne kemi shkallën më të lartë të informalitetit në bujqësi dhe në ushqim. Duke ullur të vëshën në 10% apo në 7%, automatikisht në ndikonim për ta formalizuar këtë sektor. Çfarë do të thotë formalizimi i këtij sektori? Tani po flas pastërtisht si ekspert, siç do flisja në takimet tuaja të ekspertizës. Duke edhe siç kam folur, eksaktësisht. Patjetër, dhe e kam thënë çështjen e 10%, që ka qenë pika e parë që kam thënë. Duke ullur në 10% apo edhe në 7%, ne do të formalizonim ekonominë, bujqësinë. Me dy impaktet të menjëhershme. E para, thithje në investimet huaja, sepse nuk ka asnjë investim serios të huaj në bujqësi, sepse që të mbjetosh në bujqësi dhe në ushqimin shqiptar, duhet jesh informal, duhet shesish pa faturë. Pak racional. E para, pijem në parim dakord që është mirë ulje njërë? Pra, jo kjo ulje. Kjo ulje është mekanike, nuk është ulje logjike e bërë mbi bazë arsyetimit. Në vendin tonë, do propozojnë ta mbanin 20%, që ose gjithmonë do kishin mundësi për ta bërë diçka. Apo ta çojnë në 15%, të flasin në parim njërë. Po, në parim. Pastaj tjetër gjë, pse bën sistemin të shesh 15 apo të shkallëzuar. Në parim do thoja. Në parim, jeni dakord që ne do propozojmë uljen? Jo, në parim, po, Dori, në parim, unë do thoja, çdo gjë që është ushqim 10% ose edhe 5% dhe çdo gjë që është luks e tjerë dhe çdo gjë tjetë 20%, ato duhet vazhdojnë të kontribuojnë për ekonominë. Ju japin fjalën e panelistëve të tjerë. Zoti Hoxha për këtë që lidhem me qytetarët na gjykojnë. Unë besoj se kjo do ishte gjëja më e mirë. Unë nuk dua të përgjigoj asnjë program që është bërë, qoftë në të kaluarën apo tani. E mira që ti dëgjojmë njerëzit, ti dëgjojmë njëri tjetrin. Mendoj që programi i Partisë Demokratike është bërë në bazën e historisë së këtyre 4 viteve. Nuk është se është bërë në bazën e vitit 92 apo 62. Pra, në këto 4 vite, unë e shoh Shqipërinë më pak konkurruese në rajon. Nëse ju mendoni që Shqipëria është më konkurruese se vendet e rajonit, gaboheni e para. E dyta, e shoh më të varfër ekonomikisht. E shoh më pak investime. E shoh me taksa më të larta. E shoh me supermarkete të cilët janë më dyshje dhe vazhdojnë të investojnë në Shqipëri, apo le të ofrojnë mundësi, të lutem më le të mbaroj, apo të ofrojnë mundësi për të thithur investitor të huaj, apo të tillë që të investojnë në fushën e bujqësisë. Pse nuk investohet në Shqipëri? Kjo është arsye. Dhe në këtë rast, unë marr shkas duke ndjekur të gjithë paketat dhe diskutimet e opozitës, sepse unë nuk e dija që do isha pjesë tani politike e opozitës, dhe flas si teknik, si përmarrës, dhe jo si një diskutim i cili të mbrojë një parti apo qartë, duhen si përmarrës i duhen taksa të ulta. Jo, nuk është ashtu. Taksa e ulët, po e ngrej zërin, bën të mundur që të ul informalitetin. Në këto 4 vite ne kemi mos ta gënjim veten dhe mos ta marrim me pëlqen që ky sot kemi më shumë informalitet. Vetëm për informalitet. Sepse taksa të lutem. Të lutem. Ka një gjë që është luftuar. Të lutem të marrë të lutem çfarë të shpreh me këtë informalitet. Sot supermarketi po mbijeton. Dhe në këtë mbijetesë do bëhet pamundurën ti bëj. Okej. Të lutem. Sepse është shumë e rëndësishme, sepse nuk përpreket dividendin. E dini sot që gjysma e supermarketeve nuk e di ç'është dividendi se nuk shpërndan. Do ta diskutojmë me sepse do ta thotë 15%. Të lutem, ti marrim masat me radhë, mos ta bëjmë. Taksa, pra ti po mbysim taksat. Të vëshën. Atëherë të fillojmë për të përfunduar me të vëshën. Mbarua ato këtë lidhe me zotin Çoçoli, mos ka një argument dhe i marrim me radhë taksat. Të vëshë u diskutua 20 minuta. Pra, atëherë do marrim dhe taksat e tjera me radhë. Mund diskutojmë në mënyrë kaotike. Zotin Çoçoli do doja një lidhje, të lutem. Ato të kërkojnë ndjes për shkak të debatit. Është çështja që nuk e kuptoj koordinimin teknik që realizonin, sepse sa herë që përpiqen të marrë fjalën dhe të jap një mendim në këtë diskutim, shikoj që nuk kam asnjë lloj kundërveprimi ose mundësie për ta dhënë këtë fjalë. Lutem regjia mundsodhe lidhjen vazhdimisht me studion paralele në mënyrë që unë e kam kërkuar Aurora, po deri tani asnjëherë nuk më është dhënë mundësia që të flas. Megjithatë kjo s'ka rëndësi ka që në rast se flasim për një ekonomi të fortë dhe kjo forcë politike që është shumë serioze për të garuar për shanset për pushtet, për qeverisje të vendit për 4 vitet e ardhshme, dëshiron ta japi këtë forcinë në ekonominë tonë, e shoh ke politika e saj fiskale, paktën deri tani sa ka dhënë në për të mendime që mund të ndryshojë politikën fiskale, politikën e taksave kryesisht, jo shumë të fortë. Një fortësi e saj është fakti që
guxon, në thojza, ta uli nga 20% që sot tatimi mbi vlerën e shtuar në 15%. Dhe pastaj ka iden duke marrë për bazë edhe opinionet e zotit Teliti që gjatë 4 vjeçarit, duke parë dhe administrimin, të riskoj akoma dhe më shumë edhe të provoj edhe ta përshkallëzoj këtë taks, që është taksa kryesore e qarkullimit, por që në vitet e kaluara na ka mësuar që në rast se do ta përshkallëzonim, kemi patur gjithnjë riskun e informalitetit të lartë. Nuk e di evazionit fiskal, nuk e di se sa do të mund të arrijet, edhe duke përgjysmuar këtë taks nga 15 në 7.5 apo 7 apo 8, me fermerët dhe bujqit tanë, normalisht i bie që çdo biznes pastaj të konsiderohet bujk ose fermer për të evaduar, për të shmangur një lloj takse. Kështu që nuk e di se sa të guximshëm ose të fortë do të mund të tregojnë ky ekip që mendon qeverisi vendin me platformën e tij ekonomike në shtator, në rast se fiton. Shikoj që po provon të zeroj dividendin. Dividendi është një taks mbi ata që janë sipërmarrës, janë si thuash, ata që prodhojnë ose tregtojnë një klasë konsoliduar e vendit. Kompanitë e mëdha, le ta themi për njerëzit që na dëgjojnë. Po, sipërmarrësit e konsoliduar, ata që janë në kompanitë e mëdha në 200 apo 300 kompanitë më të mëdha të vendit. Në rast se ja zeron, siç e ke bërë edhe para shembull 4 vjetësh, sepse taksa progresive aty u fut edhe ke dividendi në këto 4 vite të qeverisjes së majt, atëherë duhet shikosh se sa realisht mund ta nxisësh të klasë që është kontribuesja kryesore në të ardhurat fiskale të vendit që të hapi vende pune. Nuk ka rezultuar e tillë më përpara. E ke patur zero, por nuk është se akumulimi i kapitalit ka sjell në vende të reja pune masivisht. Pra nuk ka reinvestuar le të themi kompanitë? Ka investuar më pak. Domethënë janë majmur kompanitë nga mungesa e taksës, por atë majmësi, themi kështu në thojza, nuk e kanë shprehur në investime të reja, aq sa prite ose shpresohen nga klasa politike. Ti po thua që zerimi i dividendit, që është një ndër pikat e politikës fiskale të propozuar nga Partia Demokratike. Mund të mos jetë aq efikase duke patur parasysh se deri tani Aurora si ka ecur taksa zero e dividendit në Shqipëri. Zoti Çoçoli, të doja të bëja pjesë të këtij argumenti që ju thatë, Zotin Hoxha, sepse e nisi pak më parë dhe unë ndërpreva për të bërë ty pjesë të diskutimit. Zoti Hoxha, ekziston ky rrezik që zoti Çoçoli, pra që kjo mas mos japi efektet? Unë nuk e mendoj kështu, pasi sot në shumë kompani mendoj dividendi nuk shpërndahet. Do të thotë që nuk shpërndahet me qëllim që mos të paguaj 15% atim fitim. Tatim mbi dividendin. Pra e mbajnë vetë kompanitë? E fusin në rezervë. E mbajnë në depozit, le të themi. Dhe nuk e shpërndajnë. Nëse nesër ky dividend do jetë zero, automatikisht investitorët, aksionerët, administratorët do ta shpërndajnë, do ta marrin në të ardhurat e tyre. Atë fitim. Është logjika kjo. Kjo është. Dhe këtë nuk ka sipërmarrës sot që këtë dividend të shpërndar mos ta investojë. është logjik shumë e thjeshtë. Ma gjeni ju ku ka logjik tjetër. Po qërë, zoti Zusi, nuk është dakord. Të lutem, me përgjigje. Jo, kjo ne intereson ne dyve se ne du me marrë dividendin me bëj shtëpi. Jo shtëpi, për ta investuar. Ai që është sipërmarrës në bën shtëpi. Për ta reinvestuar, Të lutem, në një ndërmarrje. Për ta reinveston, sot ti edhe e ke zero. Sot e di sa kemi nevojë të investojmë në teknologji? Po pra. Atëherë ku do t'i marrim parat? Aty pra nga fitimi. Masi të ato 30% mund t'i shpërndajmë? Nuk tatohet. Në qoftë se ti reinveston pas vetëm me amortizim mund të kuptoj. Por jo me amortizim. Sot sipërmarrësi ndihet më komod kur dividendin e shpërndan dhe e fut në riqarkullim në ekonomi. Jo e mban të fshehur. Po si ndjehet ekonomia? Dhe si ndjehet interesi publik, dhe mos e shikoj Shqipërinë nga interesi i një ndërmarrje. Dhe nga interesi i një. Ekonomia ndjehet më e aftë për të rritur investimet, për të hapur më shumë vende pune. Zoti Hoxha, sepse kjo është thelbi. Ju thoni që ne hapëm vende pune. Zoti Hoxha, janë hapur vende pune, unë nuk shoh vende pune. Po favorizoni. Po shikon ti, po tani çfarë? Po nuk shoh, unë nuk shoh, unë po flas. Janë hapur hap statistikat të konfirmuara nga Banka Botërore dhe të dëgjesh. Të lutem, nuk po flas në aspektin personal, 210.000 veta më shumë të punësuar. Hap letrat. Tani jetoni me ekonomi, jetoni me sipërmarrje apo jetoni kështu me librin e llogarive të Institutit Sigurisë Shoqërore. Po çesharak tani me 200 më nuk çesharak bëj ti. Po nuk do të gjesh 200.000 kontribues më shumë. Kush ja vende punës?
Vendet e punës? I hap sipërmarrje private. Patër unë jam pjesë sipërmarrjes. Private. I hapi dhe politikat e zhvillimit të çlirojnë sipërmarrje private. Kuptova, unë jam pjesë sipërmarrjes, dhe unë po flas si pjesë sipërmarrjes, jo personalitimin. Dhe unë nuk shoh si pjesë sipërmarrjes. Unë nuk shoh iniciativë. Por e shikon realitetin vetëm me sytë e tu. Do ta shikosh në një kontekst më të gjerë. Ta shikosh në interesin e publikut, në shumë dimensione. Dhe të atyre që edhe të punëtorëve tu. Unë e shoh në shumë dimensione. E shikon shumë dimensione, po të rriqe vetëm nga njëshi. Vetëm nga një dimension. Nuk është kështu. Po, zoti Çoçoli, vazhdojmë pak zotin Çoçoli argumentin. Po. Sepse kisha dhe disa sugjerime, në fakt për artuesit e kësaj pakete ekonomike, shikoj që biznesit të vogël, i cili gjatë kësaj periudhe 4 vjeçare ju zerua taksa, i është shtuar një taksë që është 1.5%, është praktikisht gati simbolike, megjithatë për kushtet që ndodhet vendi, ku ato rrjetet e mëdha tregtare po e sfidojnë. Nuk është taksë shtesë. E gjithë barra fiskale e biznesit vogël do ketë si tavan 1.5% xhiros. Do të thotë poshtë maksimumi kaq? Sot sipas llogaritëve tona ka bizneset vogla që shkojnë deri në 4% xhiros. Duke futur taksën e tabelës, taksën e pastrimit, se taksa pastrimit Tiranë. Kto janë vendoret, nuk i përcakton dot ti, si qeveri qendrore. Duke vendosur kufiri 1.5%, çfarë do paguajë nga taksa vendore, taksa vendore? Dhe për diferencë pastaj, maksimumi do shkojë deri në 1.5% xhiros. Cënoni decentralizimin e pushtetit vendor në këtë drejtim, sepse ti u ndërhyr. Nuk është që do mbushi markën e shtetit dhe pastaj çfarë të ngel deri 1.5% ta marrë vendori. Ta marrë vendori pjesën e vet, dhe pastaj, pra qoftë ai ka për paguar 1 milion lekë, dhe taksa vendore i ka 700.000 lekë, atëherë 300.000 lekë tjetër do shkojnë në arkën e shtetit. Pra vendori do ta marrë pjesën e vet, pa cënuar pjesën e vendorit. Vendori mjaft i cënuar është nga ndarja territoriale, po mos hyjmë këtyre debateve, mjaft i cënuar është në financat e veta sepse ka prenotira. Nuk e preknit, mos futemi. Nëse neve shkojmë, e cënojmë akoma dhe më tej, të hyjmë kësaj gjëje do bënim një autogol të madh, jo politik, po një autogol të madh ekonomik, sepse pushteti vendor është pushtet shumë i rëndësishëm. Por ama ta sqarojmë përsëri, është 1.5% tavan, nuk është taksë shtesë. Totali barrës fiskale të biznesit vogël ka për të shkuar maksimumin në 1.5% xhiros. Kjo për t'i vendosur një kufi, e kemi kërkuar, na e kanë kërkuar, i kemi dëgjuar, kemi bërë llogaritë dhe vlerësimet tona, jemi këshilluar, konsultuar me ekspertë brendshëm dhe të huaj, e kemi parë që kjo gjë qëndron dhe kemi marrë vendimarrje që ta fusim në programin tonë, pasi është diçka që taksoni ju më shumë në programin tuaj të Partisë Demokratike, pasi nga ju që unë po kuptoj është, ju vërtet vendosni taksë të shesh 9%, por ama për kompanitë e mëdha dividendin e zeroni. Në finale, barra fiskale ku ti bie, edhe pse mund të jetë me ulës ajo e Partisë Socialiste. Dakor, pra këtë po them. Qartë, pra taksoni më pak biznesin, kjo është filozofia. Më pak biznesin dhe zjerojmë mundësin për të investuar më shumë dhe për të zgjuar sa më shumë. Filozofia, nëse më lero. Okej, po Çoçol. Filozofia e kësaj pakete, me aq sa Rita kuptojnë, ndoshta edhe Doriani mund të më ndërhyj, është që duke ulur, se lëvizja kryesore është 9% që i taksës së sheshtë. Duke ullur në nivelin barën tatimore e të taksimit, ta po synojnë masivizimin e kontribuesve. Dhe që nuk është bërë asnjëherë, dhe s'ma thesha është impakt. Megjithatë, Dorian, të implementosh taksimin e sheshtë, të implementosh taksimin e sheshtë në Shqipëri sot është e thjeshtë. Ajo që do kurajo, ajo që do vendosmëri, ajo që do punë, ajo që do le themi do përgatitje, ajo që do rakordim me biznesin, me aktorët e tregut, është pjesa e TVSH-s. Okej, për ta gjejmë Dori, të lutem. Momentin e parë që do të hyjmë zyrë, do të marrim një javë apo 2 javë kohë, dhe do i themi shqiptar, dalim përpara shtetit dhe themi, do t'i ulim vit pas viti nga 1.25% derisa shkojnë në 15%. Sa është impakti me 15%? Pavarësisht se sa kur do bëhet, sa është? Le të marrim një nga rastet. E ul me 1.25%. Në total, Dori, për 5%. Tani mos ta ngatrojmë publiku. Në total, 5% që firë ose ke në buxhet. Tash 1.25% që është 1.16 e vlerës të aktuales. Sa të vëshëm bledhë sot, aktualisht në vitin 2017, në vitin 2017... Ke parashikimi ose për 3 mujore? Të vëshës është apërsisht në masën 130 miliard lekë. 1.3 miliard dolar. 1.3 miliard dolar, 1.16 i thonë 80 milion dolar, 75 milion dolar. 75 milion dolar, zonjë nderuar drejtues emisionit, është vetëm fatura vjetore koncesioneve abuzimet. Pra po të hym kësaj gjëje, të menaxhosh financat publike dhe të thuash, unë kam një problem, mu shkatrova financat, se nuk gjej kam se ku janë 80 milion dolar, për mua por është një shqetësim Dori të cilin ne diskutojmë. Po themi shkatrim, ne thjesht kemi një shqetësim që se nuk e lehtësoni jetën njerëzve. Unë kam punuar me Ministrinë e Financave, sepse
5% që i ullje Bijem dakord në të dy bashkë njerë, që ullja është gjë e mirë, bijem dakord? Pa tjetër që është gjë e mirë. Por, unë bëra një llogaritje shumë thjesht. 5% ulljen totale mekanike. Jo, prit. Do të bëj një llogaritje tjetër që bëre tani shpejt në qas. 5% që është i barabartë. Sikur ky 5% impakti i tij është i barabartë me uljen e TVSH-s, 7% për ushqimin dhe 17% për gjithë gjërat e tjera. Dhe kemi një rregullim fantastik, qoftë ekuilibri social, qoftë ekonomik. Më parshme, jo ishte në format të tim duket, më sa kuptoj. Nëse mund ta vazhdoj si ide. Atë vetëm shkurtimisht se do të vazhdoj Çoçoli me një pyetje tjetër. 30 sekonda, jo më shumë. Atëherë, ka qenë ky debat. Do bëhej e përshkallëzuar për produkte ndryshme, për marrë të ndryshme, pra të shportës e kështu me radhë, siç ishte premtimi i PS-s në 2013, pra gjatë shportit, apo do bëhej një vlerë totale. Çfarë kemi konstatuar ne? Me gjendjen e administratës që është aktualisht sot, me njerëzit, me problematikat, me menaxhimin e sistemit, neve themi që ajo që është më e bëshme, se duam të bëjmë diçka. Jo të themi e bëjmë dhe pastaj nuk e bëjmë dot. Ajo që është më e bëshme sot është ky lloj sistemi që ne ulim. Qofse ne do të jemi të aftë pas 1 apo pas 2 apo edhe pas 3 vitesh, ta rregullojmë problematikën e sistemit. Nuk i bëjmë ideale dot. Se ideale nuk ka do jetë Republika e re, do jetë Republika e vazhdimit. Jo, kjo është Republika e re. Nëse Republika e re, mos e pranoni dështimin pa hyrë akoma. Mos pranojmë dështim. Ne po themi në momentin që thu, në Republikën e re, në momentin që thua, momentin që thua që sistemi është i dobët dhe unë me qenë se sistemi është i dobët, unë s'di ta bëj. Jo, absolutisht. Tani mos deformoni fjalët e mia, them edhe një herë. Momenti që ne do hyjmë në zyrë dhe do menaxhojmë shtetin shqiptar, në ato momente nuk themi nuk ekziston e kaluara, nuk kemi vitin zero. Ne do ta ndryshojmë tërësisht sistemin. Do të marrësh përsipër sfidat. Të lutem. Sfidësh për ne. Sfidësh të bësh gjëra. E di çfarë do të thotë, e di çfarë do të më thotë, më thuash si mua sot ti po më thua sot që edhe për 4 vjet unë nuk e menaxhoj dot sistemin tatimor. Absolutisht, kush të thashë. Me që Ore, përderisa se nuk i ulim dot taksa. Ore, thuaje që në vitin e 4 do ta bëj. Absolutisht. Kur të thuash në vitin e 4. Unë ta thash vit për vit, nga 1.25% do të ulet TVSH-ja. Drejt për drejt tani. Në qoftë se ti më thua që edhe në vitin e 4 unë nuk e menaxhoj dot sistemin me 2 nivele, do të thotë që edhe në vitin e 4 ti nuk je në gjendje me menaxhu tatimet. Pik. Ne do ta bëjmë tash për 2-3 vite do ta bëjmë diçka. Thuje që në vitin e 4 ne do të jemi në gjendje të kemi një sistem të menaxhuar. Në vitin e 3, në vitin e 3 për 2-3 vite. Në vitin e 3 do të kemi sistem me 2 nivele. Për 2-3 vite. Nuk është çështja 2 niveleve. Nuk është çështja 2 niveleve, por është garancia dhe siguria. Jo. Me sa duket ti pëlqen të gënjeshe. Qose ti do kjo është obligative. Mu më pëlqen e vërteta. Mu më pëlqen të më thuash që unë nuk kam ndërmend të bëj reforma ose unë do bëj reforma. Kjo është reformë, qose nuk e kupton ndonjë gjë keq. Reformë është kur ti duhet ta kuptosh këtë. Unë duhet kuptoj. Paktë ti duhet ta kuptosh. Unë e kuptoj Kam shumë mirë. besim që ti e kupton. Unë e kuptoj shumë mirë. Do ta deformosh pastaj për sy debatin. Jo. Unë duhet të shtyj ty dhe gjithë ekipin tuaj ekonomik që të merrni përsipër sfida. Kjo është e gjitha. Sfidë më të madhe se kjo. Sfida më e madhe është që të thuash unë do ndërtoj një sistem tatimor që e menaxhoj. Kjo është sfida. Sepse edhe kjo qeverisje nuk e ndërtoj. Edhe unë, momenti që ne, të thuaj, momenti që Basha dhe ekipi i tij në shtator do të marrë drejtimin e vendit, drejtimin e qeverisë, me atë sistem që ka se nuk e shtypi dot me një buton ta fikim sistemin aktual. Dhe me na ditës të ndezim një tjetër. Do ka të bëhet sistemi. Do Çoçol, një sekondë lutem ta fjalën sërish. Ama për 2-3 vite. Patjetër, momenti që neve përmirësojmë menaxhimin e sistemit, përmirësojmë burimet njerëzore, rrisim formalizimin e ekonomisë, se kemi 40% informalitet të TVSH-s sot. Kemi 40%, kur vendet e zhvilluara kanë mesazhisht 8 deri në 10%, vendet europiane. Pra kemi 30% gap, 30% shqetësim. Edhe më shumë. Me që përmendë vendet europiane. Zyrtarisht të deklaruar. Zyrtarisht të deklaruar nga qeveria. Se në bujësi e ke më tepër. Po them zyrtarisht deklaruar nga qeveria. 40%. Në ato moment që neve arrim të dalim kësaj gjëje dhe doja dalim kësaj gjëje, të ta siguroj që doja dalim kësaj gjëje. Në ato moment pse jo? Fokusi ynë janë qytetarët. Dhe qytetarët në Republikën e Shqipërisë fatkeqësisht pjesën më të madhe e tyre janë shtresën e ulët. Okej, Teliti, të dëgjojmë edhe zotin në fokus, siç kemi dhe të mesme dhe të lartën, por për të mesme, për të lartë dhe për të ulët do ndjekim politika sektoriale të tyre. Dhe absolutisht po, ne do ndjekim çdo lloj, do marrim çdo lloj iniciative. Kur momenti që neve kemi të bëshme diçka, qose ju nga goja e ekipit të Bashës apo ekipit të Bashës, të Partisë Demokratike apo ekipit Partisë Demokratike, doni të dëgjoni gënjeshtra, nuk do t'i dëgjoni gënjeshtra. Ky është ndryshimi krahasim me 25 vite më parë. Jam dakord me ty, unë nuk du gënjeshtra. Ne do themi të vërtetën. Okej, Dori, që ti lëm radhën e të tjerëve. Mua vjen mirë dhe mbarova, e mbylla. Mua më vjen mirë që në parim pak të bëjmë dakord që ulja është diçka pozitive. Okej, në rregull. Ulja nuk është negative,
por ullja në bazë të kapaciteteve dhe këllqeve që ka ekonomia. Taks të vëshëja në nivelin europian dhe në gjitha vëndet e OECD-s vërtitet të 20%. Janë 4-5 vënde që e kanë në 20% dhe e kanë deri në 17%. Midis tyre Liechtensteini, Zvicra, etj. Pra nuk ka asnjë vend, budallë janë të tjerë që nuk e ulin. Tani nuk mund të gënjehet populli që do bëj filozofi do bësh autogol. Nuk bëj autogol. Se kur puna që diskutojmë për tatin fitimin, ti do lavdërosh, ju do lavdëroni, falë, se nuk ndërtohemi. Ti ju do lavdëroni që 50% që është i mirë. Kur Maqedonia, Malizi, Kosova kështu më radhë kanë 90. Aty ju po flasim për të vështirë. Tani nuk mund të bëjmë premtime. Kalojmë në një pikë tjetër, kalojmë në një pikë tjetër shumë të Ju lutem, zotin Çoçoli, regjia, ju lutem, uli mikrofonat në studio. Zotin Çoçoli. Zotin Çoçoli. Po fatos. Për të vazhduar argumentin. Që më në fund më dhe fjalën. Tani, ti na mirë kupton sepse po më duket sigur po ndihem gati në faj, po ky është debat, Çoçoli, lutem mirë kuptoj, je koleg. Jo, e mirë kuptoj sigurisht edhe pasionin e diskutuesve aty në studio ku je ti, por desha ta vazhdoj aty ku e nisa, në atë që forcia e masave fiskale që ky ekip që pretendon të vi në pushtet na qeverisi për 4 vjet në shtator të këtij viti, duhet të duket edhe tek çfarë guxon, tek çfarë merë si sfidë të fortë. Dhe pa dyshim, ajo që thanë parafolësit, qëndron në atë që të ullësh me 25%, se aq është ullja, nga 20% që kemi tani tatimin mbi vlerën e shtuar, ta qosh në 15%, si që edhe kërkojnë që nga një shtatori ta vendosin, është një sfidë e fortë. Dhe kërkon vërtet këllqemi, që nëse dëgjova këtë fjalë disa herë nga parafolës. Ku është sfida? Sfida që ndronë ke mirë administrimi. Nga 1 janari vitit 2018, pra vit fiskal për vit fiskal. Sigurisht, sepse nuk keni si ta bënin në një shtator. Dakor, ato 4 muaj po t'i jap Dorian, sepse është normal do vazhdoni me politikën e mëparshme si kufi të nivelit të aplikimit të taksës. Por ama, nga një janari 2018 deri në fund, qofse keni ndërmend realisht ta ulni me 25%, duhet keni kujdes sepse kjo taks, ti e di fare mirë, edhe pse nuk është taks mbi prodhimin, është taks pasive e qarkullimit, është një nga furnitorët kryesor të buxhetit të shtetit. Kryesori. Dhe duke qenë kryesori, bëre shumë mirë që edhe e theksove sërish, duke ulur si tatim, si prag, 25%, ke marrë një risk të madh për sipër, dhe ti e kupton shumë qartë, ke qenë edhe në Ministritë të Financave më përpara dhe e di fare mirë kanalet ose mënyra se si vilet paraja publike. Në këtë kuptim e keni një sfidë shumë të fortë. Përgjegjësia që do bie mbi juve, nëse merrni për sipër, domethënë dhe do të jepet nga sovrani mundësia që ta qeverisni këtë vend, është që të bëni një mirë administrim shumë të kujdesshëm. Por ju them edhe një herë që sfida e kësaj qeverie me kuponin për shembull ishte një sfidë që vazhdoi suksesshëm disa muaj. Pastaj njerëzit u kthyen ke historia dhe zakonet e tyre që nuk e respektonin kulturën e kuponit. Pra keni parasysh që tradita tek ne është kundër jush, është negative. Nëse dëshironi vërtet të jeni libertin, liberalizues, çlirues të forcave të ekonomisë së tregut, siç thotë edhe kandidati zoti Hoxha, atëherë duhet bëni shumë kujdes. Kjo është i vetmi sugjerim që un kam këtu. Çoçoli ka një reagim se dhe un duhet kalojm publicitet edhe ta jap fjalën sërish për ta bërë edhe interaktive, të lutem. Në rregull, po madje sërish. Tradita nuk është ndaluar kundra. Momentin neve kemi qenë dhe më parë në qeverisje. Qose ky është hera 3 që PS-ja vjen në qeveri, edhe ne kemi bërë 2 mandate në qeverisje. Në mandatin qeverisës 2005-2013 dhe kemi guxuar me uljen e taksave, me përgjysmimin e tyre në vitin 2007-2008, dhe atëherë me mirë administrim, me kurajo, me njerëzit e duhur, me gjithë problematika e ndryshme që ndodhen në atë periudhë edhe më pas të menaxhimit financiar, ja dolëm që edhe taksat i përgjysmonim dhe financat publike të mos i cënonim. E njëjta gjë në filozofi po ndodhet tashti. Informalitetin e mbajtë të lartë, sepse sa rritet dot. E kesh marrë zyrtarisht, ja ku janë tabelat e Ministrisë së Financave, zyrtarët e qeverisë së Kostës, ja ku është, ja ku janë. Uri Dori, vati 63% niveli borxhit, lutem. Bët edhe ndryshimin e sistemit të administrimit buxhetor, të lirë. Vajti, po. Dakor, po diskutojmë qeveri Rama, po diskutojmë. Është rritja jo me borxhetor. Është 63%. Ishte përgjigje për zotin Çoçoli, që tradita nuk ka gjë, ka ndodhur dhe të kaluarën. Do thjesht mirë menaxhim, do që biznesi dhe konsumatorët, pra aktorët e tregut ta kuptojnë këtë gjë, është një instrument i cili i shoqëruar
me lehtësimin e procedurave. Se duhet kaloj në publicitet. Mund të thithi, dhe ne shpresojmë të thithi investimet e huajtëre, investimet të cilat sot janë praktikisht Teliti, se më duhet kaloj në publicitet. Atëherë, ka një faturë financiare, paketa juaj fiskale, sa do ketë kosto në buxhet? Ju thoni taksa më të ulta. Shkurtimisht, më thuaj, sa është firo me çfarë do kompensosh? Pensionet me me çfarë do të kompensosh? Vetëm shkurtimisht. Kalojmë të shpenzimet më pas, po flasim për ta. Okej, se do diskutojmë pjesën tjetër. Fatura financiare është llogaritur mjaft qartë. Sa? Llogaritet nuk është për një sekond. Pra, nga një radhë do të kemi. Tash nga një radhë do të kemi sistemin e uljes taksave dhe nga ana tjetër do të kemi përmirësimin e sistemit të administrimit. Ne mund të thonim edhe 10% të TVSH. Ne mund të thonim edhe 5% tatimi i fitimit. Nuk e tham. Nuk e tham 5%, nuk e tham 6%, e tham 10%. Mirë, administrimi është një formë që do gjeni parat. Tjetër? Përsa e përket tatimin mbi të ardhurat. Po të lutem, do mi përgjigjesh pyetjes? Tash kjo përgjigja i do 2 minuta. Nëse do mi jep 2 minuta kohë. Po dakor, pra unë të pyeta konkretisht. 2 minuta vendos kronometrin, 2 minuta i kam të nevojshme. Po do më përgjigjesh. Do t'i marrim serat me radhë. Momenti që urrit tatimi fitim me 50%, sa urrit të ardhur në buxhetin e shtetit? Me 38%. Dori, a flasim për programin Dori, unë kam një programin po lëret kaluarën, unë e kam tani, zotëri, në qofë se ti ke pyet një biznesmen të madh, apo grup biznesmenësh të mëdhenj, do të thonë që gjithë baza e informalitetit në Shqipëri është tek bizneset e vogla. Tani, ju me bizneset e vogla, se marrin faturën, do ta marrin, duhet kalojmë në publicitet, me një herë rikthehemi sërish në debat, diskutojmë për taksat dhe programin e Partisë Demokratike. Ndjes kam kaluar sërish kohën. Publicitet. Themi në Ekopolitikë, po diskutojmë për taksat e propozuara nga Partia Demokratike në programin me cilin garon në zgjedhjet e 25 qershorit. Kërkon fjalën shumë agresiv, Dori. Jo agresiv, insistues për t'u shpjeguar për sfidën më të madhe që ka ekonomia shqiptare, informalitetin dhe qytetarëve, i cili ka të drejtë në këtë që tha. Zoti Zusi përpara se të futesh insert reklame, tha shumë mirë. E tha me drejtë të Zotit, dhe atë që kemi parë ditë për ditë për vite me radhë, që biznesi i vogël nuk kërkon faturë tatimore. Nuk kërkon faturë tatimore kur furnizohet për një arsye, s'do ta deklaroj xhiron. Se po deklaroj xhiron, do kaloj atë kufirin e 50 milionë lekëve të vjetra, i cili është një kufir për 135.000 lekësh në ditë, i cili është një kufir i cili nxjerr një fitim për 50.000 lekësh, që mund paguash ujin, dritat, energjinë, punëtorin, të ngel asgjë. Atëherë çfarë bën? Nuk deklaron dhe punon në informalitet. Dhe kështu ja kërkon dhe biznesit që ja sjell, ato që furnitorëve gjithë me radhë, që mos ja faturë tatimore. Ne për të nuk mungon tek inserti dhe gabimi dhe imi që nuk e përmenda, ne për të kemi parashikuar rritjen e kufirit. Rritja e kufirit cila do kalojë nga 50 që është deklarimi të TVSH-s, apo 80 që është klasifikimi i madh apo i vogël, të kalojë në nivelin 120 milion. Mendojmë që ky është kufiri i duhur sipas llogaritjeve vlerësimi që ne kemi. Në atë moment që kalon në 120 milion. Lutem, që ta bëjmë pak interaktive, të dëgjojmë edhe të tjerë. Dori, lutem. Mos monopolizo bisedën se edhe zotit Hoxha duhet t'i jap fjalën. Pa diskutim që duhet vlerësuar ajo që i thot Dori, se mos i shohim gjitha gjërat bardhëzi. Duhet vlerësuar nga 50 të dërguarit në 100 e atij nivelit, por nuk 120. Por përsëri do ta lehtësoj, por nuk e zgjidh problemin, sepse ka bizneset vogla që e bëjnë edhe në ditat 3 milionshin, që do të thotë në 300 ditë ato bëjnë edhe 180. Prandaj, sfida më e madhe si biznesi i vogël që bën 3 milionë lekë xhiro në ditë. Sa dush. Ka. Unë di një lloj biznesi, ato të karikimit celularëve, po. Edhe është gabim, ai do të parë më vete. Është një çështje që duhet parë. Ushqimore, supermarkete. Tash nuk është biznes i vogël më ai. Ai është biznes i madh. Të gjithë ke biznes i vogël më. Po tash ky është gabimi i sistemit para. Se këtu është problemi. Sepse më thoshte një sipërmarrës. Do bëni një klasifikim ju? Kush e ka xhiron? Mbi 120 milionë lekë është biznes i madh. Përsëri Dori, po nuk e deklaron 3 milion. Dori, përsëri unë dua t'ju sfidoj juve që ju të mendoni. Sepse nga 50 ta qosh në 120 është diçka, por nuk është zgjidhja. Ju duhet mendoni zgjidhjet dhe zgjidhjet jemi të gatshëm t'ju ja japim ne. Por ne duhet ta formalizojmë ekonominë. Sepse sot më thoshte një sipërmarrës, më fal flamur dhe nuk të ndërpres. Më thoshte një sipërmarrës, Alban tha, po sillet tha furgoni gjithë ditën dhe nuk jep me faturë asnjë shishë asnjë ark me dhall. Nuk e merr njeri. Një ark me dhall nuk e merr njeri me faturë. Ky është sfidë. Dhe edhe një herë, po e them edhe një herë. A do kemi republikë të re, apo do kemi republikë të vazhdimit? Ka 25 vjetë që nuk jepet. Ka 25 vjetë pa faturë. Mos merremi më me qeverinë, se jemi për programin tuaj, Dori.
që të kuptohemi. Çdo program e para do guxim. Nëse nuk kemi guximin për të bërë gjërat, atëherë mund edhe të premtojmë. Po prandaj po e bëj pyetjen. Të lutem. Jo, të lutem sepse ju një guxim të një partie politike që në 4 vite opozit ka studiuar çdo pjesë dhe kalim dhe ndryshim hap pas hapi. Sot e ka program. Pra nuk është se programi është bërë nga dëshira për të bërë një thjesht për të marrë vota, po për të zbatuar. E para. E dyta, nuk mendoj, ajo që thoni ju, kalimi nga 8 milion në 12 milion të reja, është një hap, por nuk të thotë që viti parë, viti dytë mund ndryshoj, sepse edhe qeverisja aktuale, në 4 vite, bëri ndryshime. Nuk është se bërë një program dhe 4 vite, ky program ishte absolut i paprekshëm. Është e vërtet. Ne mendojmë që shumë rëndësishme, si që shofun, që të shlirohet energji pozitive për sipërmarrjen, për ekonominë. Ja të marrë, kam 15 minuta që pushoj. Jo, ti ke drejt, po kolegu jotë në rregull. Ti je pak i urtë, kur dëgjosh nuk do thotë që zi të flasësh. Atëherë, automatikisht, mendoj unë që nëse ky program që Partia Demokratike e ka shpallur, siç e shef e gjithë sipërmarrja, mos e shohim në pozicionuar në 4-5 përfaqësues sipërmarrjes që ndoshta për interesa të ndryshme nuk dëgjohen, po vetëm kundërshtojnë. Flisi pak në bazë, aty ku shtrit në gjithë Shqipërinë. Lutem. Atëherë do shohësh që me të vërtetë është një shtysë pozitive që ky program të mbështetet. Pastaj ne këtu do jemi. Do fitojmë dhe pastaj do kemi përballë kritikët, biznesin, opozitën, të diskutojmë, të shohim çfarë do nuk do të funksionojë. Ne nuk duam të gënjejmë, sepse në 4 vite të thuash do premtosh të bëj, do punsoj 300.000 të punësuar. Tani kanë dalë 200 të tjerë. Unë aktualisht nuk e di. Ma thonë, po të flasë në krahun tjetër. Pra, nuk po premtime për 300.000 dhe ka punësuar 210.000 dhe e pranon. Dhe u thotë shqiptarëve po. Po ta marrëm se shqiptarët jam dhënë, të lutem. Premtove 300 dhe bëra 210. Jam shqiptar, të lutem. Pra, që të flasin, të lutem. Po kujt bëri pa hap? Hap libra do të bëri. Po tani ti ekonomisë bëri, ja ku e ke. Unë nuk kam eksperiencën tuaj në studio dhe nuk jam pjesë e një debati që ne tani duke diskutuar. Unë është raporti me numrat. Po me numrat po flasim. Me numrat thonë që në vitin 2017 ka 210.000 më shumë të punësuar se në vitin 2013. A kuptoni çfarë fliste ju lutem? A kuptoni? Jetoni me ekonominë shqiptare, jetoni me realitetin apo nuk di, jeni mbyllur në ato dhomat e hekura të ngryra që nuk shihni realitetin si është? Shiko, puna është që ne jetojmë me realitetin, por nuk e shikojmë realitetin. Të lutem, unë sot jam pjesë e politikës, por të dish, nuk e shikojmë realitetin pas fasadave që ne shohim për ditë. Nuk e shikojmë as me syt e një ndërmarrje, një politikan nuk mund të bëjë politika më të nota romantike. Të lutem. Ju keni bërë një program romantik. Alban, lutem. Dhe keni bërë një program që kur një politikan nuk mund të dashuruar në programin tonë. Okej, ju lutem. Qoftë jeni dashuruar në programin tonë. Të lutem, mos ta bëjmë bisedën paralel. Që s'ka nota realizmi dhe jeni dashuruar në programin tonë. Pranoj. Po zoti shau, të lutem, po tani edhe Doriani nuk. Jo, ju jeni drejtues e emisionit. Dakor, pra po. Jo, nëse ju më thoni të lutem unë pushoj. Nëse ju këtu nuk ju thash shqetësoni që të gjitha palëve. Dakor, pra. Atëherë, nëse një parti politike, një e cila pret apo është në pushtet, nuk dëgjon dhe nuk merr mësim nga sipërmarrja, ka dështuar. Nuk ka politikë më largpamëse se ajo që propozon sipërmarrja. Nëse ky program nuk është propozuar nga sipërmarrja, ne flasim kot. Është i propozuar. Jo, atëherë ka marrë miratimin e një baze të gjerë sipërmarrje për të vënë në Dakor, okay. Kjo është qëllimi, jo të flasë. Atëherë duhet të kaloj dhe në çështjet e tjera. Vetëm diçka të diskutojmë me flamurin. Shkurtimisht sepse më duhet të kaloj në çështje të tjera. Jemi në një fushë. Dakor, po jeni në një fushë, por më duhet diskutoj edhe çështje të tjera. Jo, duhet ta vazhdoj pikërisht aty ku thotë flamuri sepse pajtohem atë që nuk mund të bëjnë politika më të mirë se sa bën biznesi. Dhe kjo që unë them, çështja e formalizimit flamur, ja ku po ju sfidoj. Pozitivisht, pozitivisht, në sensin pozitiv. Në qoftë se do të mblidhemi një 10-15 biznesmen 3 ditë në një hotel dikun, mbas 3 ditëve, ne ju japim formulën komplet se si formalizohet ekonomia dhe brenda një jave ju japim edhe gjithë paketën ligjore. Dhe kjo nuk është një 15 biznesmen.
Më thuaj, sepse nëse personalizojmë me 15 persona, nuk është e vërtet. Ne do të marrim mendimin e të gjithë sipërmarrjes. Sepse ne nuk jemi 15 persona që jemi më të diturit. Nëse e bëjmë 15 persona, atëherë, dakord. Për diçka tjetër. Por zakonisht në Shqipëri, politikat nuk janë bërë nga sipërmarrja e njerëzve të aftë. Dakord. Jo, unë po them 15 persona dhe po them. Unë këtu akuzoj sepse sipërmarrja ajo që me të vërtet jep atë që duhet, pa pasur nevoja dhe qenë tjetë klienteliste ka shi politikave, atëherë jemi në rregull. Atëherë. Lamur. Se nëse më thua Alban që Maqedonia, ne, zoti Kosta, e krahasoi taksën e progresive me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë nuk krahasoj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë krahasoj me Maqedoninë. Ke shkuar në Maqedoni ti, Alban, më përgjigj. Shkon në Maqedoni, hajde shkojmë nesër, ne edhe shef se sa ndryshim ka me Shqipërinë. Përse arsyen? Do ta di arsyen nga ti sipërmarrës. Edhe jam rregull. Unë kam qenë Maqedoni, kam qenë Itali, kam qenë Francë, kam studiuar gjitha këto sisteme. Po lutem, më thuaj pse Maqedonia duhet më konkurruesi se ne. Okej, shkurtimisht Alban se më duhet kaloj në çështje tjera. Shumë shkurt. Formalizimi i ekonomisë nuk është një sfidë kaq e madhe që edhe për 4 vite nuk u realizohet. Kjo është forca formalizimi i ekonomisë realizohet edhe për muaj. Mjafton të konsultohet, por ju mendoni që Partia Demokratike ka bërë? Kush e tha? Ta thashë për 2-3 vite, brenda 2-3 viteve, nëse neve do t'ja arrim, do t'ja arrim. Ku ka propozuar nëse do t'ja arrim. Alban, ku ka propozuar zoti Basha, ka propozuar pak. Zoti Basha në takimin te Hotel Tirana ka paraqitur paketën apo këtë paketë ekonomike. E vetme që unë kam pasur me dyshje, nga pikpamja ime ka qenë TVSH-ja. Kur kam dëgjuar 15%, kam thënë pak, kjo është pak problem. Pjesa tjetër e kam përshëndetur dhe e kam përshëndetur të gjithë sipërmarrësit. Okej, zoti Hoxha, Alban, të lutem. Zotin Çoçoli një lidhje përpara se diskutojnë për çështje tjera. Regjia, lutem, ul mikrofonat në studio. Zotin Çoçoli. Arma kësaj reforme është Zoti Çoçoli. Është një paketë fiskale. Shkurtimisht sepse më duhet kaloj në çështje tjera. Zoti Zusi, lutem, më lër të orientoj debatin. Shumë shkurt, Aurora. Çfarë u diskutua deri tani është një paketë fiskale që guxon. Për mendimin tim nuk është daqe fort sa deklarohet që do ta bëjmë ekonominë të fortë, duhet të guxonte më shumë. Megjithatë, është një paketë që ka vështirësi të bëjë lidhjen me pasojat, me atë që ti e the si kryetemë të kësaj që po diskutojmë sonte në mbrëmje, të faturës. Praktikisht, me lëvizjet fiskale që duan të bëjnë, është pak e pasigurt se sa do të ndikoj në reduktimin për shembull të borxhit ton publik, që e kemi në atë nivel shumë shqetësues që e kemi. Pra është problem burimet e kompensimit. Pikërisht, sidomos u fol për atë risk të fortë që merr përsipër me uljen 25% me 1/4 të tatimit mbi vlerën e shturë. Nga ana tjetër, nuk flitet fare për investimet publike. Po investimet publike mund të marrin oksigjen ose para pikërisht nga këto të ardhura fiskale. Në rast se neve riskojmë shumë, arrim të mos akumulojmë shumë para nëpërmjet këtyre ndryshimeve, sepse mirëadministrimi na çalon në vitin e parë ose edhe në gjysmën e vitit të dytë, atëherë ka shumë pikpyetje, pikërisht ruajtja e këtyre ekuilibrave shumë të rëndësishëm makroekonomik. Okej. Teliti Hoxha, vetëm shkurtimisht po keni përgjigje se duhet kaloj në çështje tjera për mbështetjen sociale tuaj, dhe nuk ka më kohë. Për sa i përket investimeve publike, kemi një program, një kapitull të qartë për sa i përket kësaj pjese, me projekte konkrete investimesh publike, të cilat do ndërmerren gjatë mandatit të parë të qeverisës, mandatit të ardhshëm. Ku do t'i gjeni para? Do t'i merrni nga vjelja e taksave. Urdhra? Nuk do dëgjova. Ku do t'i gjeni para, zoti Teliti? Duhet t'i merrni nga vjelja e taksave, se do shtoni dot borxhin, apo jo? Atëherë, zoti Çoçoli, se sa duket nuk shpjegohemi neve qartë. Ndoshta shfaqë ynë. Nuk vjen data 15 shtator që neve hymë qeveri dhe bëtë të vëshë 15%. Është diçka graduale, ullje vit pas viti, derisa ta rrijë kjo gjë. Dhe në kombinim me këtë gjë, përmirësohet sistemi fiskal, tatimor, doganor, mbledhjes së kështu me radhë. Rritet klima e biznesit, përmirësohet klima e biznesit. Thithen investimet e huaja direkte, çlirohen para për konsumatorët, hidhen para në treg, sepse janë para që i kthehen konsumatorëve dhe bizneseve për të investuar apo për të konsumuar. Hidhe dhe ne pas parashikimeve tona në modelin ekonomik, në parashikimet ekonometrike, se kalojmë edhe në pjesë të teknike, në pjesë të parashikimeve me modelet ekonometrike, parashikojmë një rritje prej 5 deri në 6%. Tani, kjo i e përgjigje dhe pjesë e suljes borxhit. Pra qose neve jemi taft të ruajmë, të ulim nivelin e taksimit, pa të cënuar financat publike, se ky është objektivi.
Nuk themi ne, nuk themi ne, do bëjmë shpenzime më pak. Ne do bëjmë shpenzime më eficiente. Pra, s'do kesh shpenzime për palma, po do kesh shpenzime për rrugë. Filozofia jo ndryshon. Ne jemi për rrugë, qeveria e Kostës, jo Kostave, qeveria e Kostës, është për rrugë droge. Nuk është fajë ypi, ne jemi për rrugë automobilistike, mallra, gjërash. Ta e për rrugë droge, si kanabizuar gjithë Shqipërinë e bën gjithë kanabis. Parimi është, ekonomi është dhe, ka diku në ekonomi. Parimi është, pa të cenuar financa publike, do të ulin sistemin e taksimit më të mirë menaxhimit. E the Dori, lutem, mos vjen përsëritje se është kohë. E konkludova, me çlirimin e parave në ekonomi, ndaj biznesit dhe ndaj konsumatorëve, parashikohet me sistemet ekonometrike, me modele ekonometrike. E the Dori, lutem, se është kohë që s'do kemi kohë për programin tuaj. Kjo do të bëj edhe uljen e borxhit publik. Kjo është kyçe për Dakor, pra po e the nga 2-3 herë, mos të vjen pra. Dakor, Dori, të tregojmë racional në kohë sepse kemi shumë çështje nga programi juaj, të cilat po i diskutojmë. Mos vjem në përsëritje. Çoçoli, të falenderoj, do doja të bësh pjesë më njëherë edhe për çështjet që do diskutojmë në vijim. Regjia, lutem, inserti në numër 2 për sa i përket programit të Partisë Demokratike për mbështetjen sociale dhe rikthehemi në studio. Demokratët kanë parashikuar në programin e tyre një plan masash për uljen e varfërisë në vend, me kontribut financiar direkt për këtë kategori. Ata zotohen për rikthimin në skemën e ndihmës ekonomike të 40.000 familjeve, të nxjerra prej saj nga qeveria Rama në 4 vitet e fundit, me argumentin se nuk e meritonin ndihmën. Një tjetër premtim i fortë është ai pagesës për këto familje të faturave të ujit dhe energjisë për konsum deri në 300 kWh. Demokratët zotohen për rritjen e pensionit minimal deri në 25.000 lek në muaj, rritjen e pagës minimale në 32.000 lek dhe uljen e moshës së daljes në pension. Demokratët kanë përllogaritur që parat për të përballuar faturën në mbështetje sociale do të gjenerohen nga shkurtimi i shpenzimeve të luksit, që sipas tyre ka bërë deri më tani qeveria e socialistëve. Zoti Barjaba, çështja sociale, mbështetje konkrete për kategorinë të varfërve. Nisma kryesore të rikthehen 40.000 familje të larguara nga skema. Po të jap një përgjigje Dorit për metaforën politike për qeverinë. Për kanabis. Po them, po në fundit qeveria kanabisi. Kjo qeveri nuk vret protestues. Okej. Dakor, bjem dakord që kjo është një qeveri që nuk vret njerëz që protestojnë kundër saj. Tani. Pra, tani të flasim. Tani Ne do shkoj droga lum në shkolla. Ne do dalim inspektori juaj. Ne do dalim inspektoria juaj. Jo, ta bëj dhon kundër replikën. Ne do dalim tash krye inspektoria juaj thotë që gjendet 2 fish më lehtë droga në shkolla dhe juve çekeni diçka normale. Dakor. Po ne vazhdojmë në emision tjetër ju dy për kanabis. Vazhdojmë në ekonomi. Aurora bën ekonomi. Kanabisi në qeverinë tuaj ishte i fshehur. Kanabisi në këtë qeveri luftohet. Okej, ju lutem mos merrni me kanabisin tani. Atë, zoti Bajraba. Kurse ju sot nuk ka lazarat, por është një Shqipëri e tërë lazarat. Vazhdojmë se ka pika shumë interesante të këtij programi. Të diskutojmë programin tuaj? Po. Tani 40.000 familje të larguara nga skema. Po ju them, tani nuk po flasim me metafora, tani po flasim ideologjikisht. Programi që paraqesni për çështje sociale, për politika sociale, është një program i huazuar nga partitë e ekstremit të majt. Dhe po ju përmend një klasik të së djathës liberale që është Ronald Reagan. Që thot, Reagan i ka thënë. Çfarë do thotë? Fuqia e të dëgjoj. Pra ju doni, drog po, do flasë tani. Papunësi po. Të flasë. Po një sekundë. Ate, gjejmë Dori, ta gjojmë, po prisa përfundoj. Dori, çfarë ka nevojë njerëzit sot? Dori, ta dëgjojnë se pastaj do thuar se më ndërhyu. Nuk ka nevojë për punë. Tani, Reagani, që nuk ka më të djathtë se Reagan, nuk ka më liberal se Reagan, ka thënë që fuqia e një sistemi miliqenie nuk matet me ata që fut në skemat e ndihmës, por me ata që shumë e vërtet. Tani, mënyra si nxjerr kanë dalë nga skemat e ndihmës ekonomike, ku shërinjt, niprit, klientët, e krye bashkiakëve, e këshilltarëve, të 400 njësive bashkiake të majtë dhe djathtë. Pra kanë dalë të gjithë abuzuesit që përfitonin ndihmë ekonomike. Qasi për këtyre abuzuzëve të fondeve të buxhetit shtetit nuk na është dënuar deri sot. Kur ju pas keni qenë kaq, po një sekondë, se ligji të thotë diçka zoti Baraba. Ta përgjigjem 10 sekonda, lutem. Të lutem. 10 sekonda. Shkoni denoncojeni, dënojeni.
Ore, me ke kap ti, mo zotri, ti e qeveri, ti e kape, qeveria, dhe nuk e ke denoncuar. Shko më denoncoje, shko denoncoje. Që edhe se ka denoncuar. Dhe nuk e ka denoncuar. Këshilltarët bashkiak nuk linin bashkëpunues të krip. Dhe këta bajraktarët lokal, që ishin në 400 komuna, nuk linin abuzus, nuk linin nip dhe kushuri pa edhe ndime ekonomike. Qose ka ndodhur, ky është krip. Shkoni gjeni... Ky është krip. Ky është krip. Ju që pas buqetë, ta denonconin, ndime ekonomike. E dyta, të lutem, kanë dalë nga ndime ekonomike, ta 20.000 familje abuzuse. Fondi... Nuk është serios këtë gjë. Janë 20.000 familje, nuk janë 20 ara. Nuk janë 20 kokra, janë 20.000 familje. Fondi i ndimës ekonomike. Fondi i ndimës ekonomike nuk është prekur. 20.000 abuzusit. I keni kalzuar penalisht ju të pak të një për tyre? Një kryetar komuna për bashkëri që ka abuzuar në gjë? Po, ku i keni? Shkoj gjë hapë regjistrat gjej. Po, keni, më nuk i keni bërë. Se i keni hequr në mënyrë politike. Jo, nuk është hequr. Jo, nuk është hequr. Është hequr me filozofin. Për 30.000 lekë energji elektrike. Janë hequr nga ndima ekonomike me filozofin që njerëzit nuk mund të mbahen me lëmosh, por njerëzit do të vinë burg. Ju, zoti Bajrapa, të fusin në burg për 30.000 lekë energji elektrike. Kurse për 50.000 lekë abuzim çdo muaj, vjedhë çdo muaj nuk të fuskeni. Ju energji elektrike, sepse krijimi i kulturës. Ju jeni parti e djathtë dhe ju duhet të krijoni kulturën e kontributit për shoqërinë. Dhe duhet të krijoni kulturën e punës dhe jo kulturën e lëmoshës. Okej, atëherë lutem. Si parti anarkiste e majt. Okej. Atëherë, ne me këtë punë. Dhe po ju them, të marrim ndima kanë hequr 40.000 familje nga ndima dhe ndima dhe fondi ndimës nuk është paksuar. Për fundit e kanë marrë ata që e meritojnë. Dhe është tregëzuar ndima ekonomike. Për përfituesit e vërtetë. Ne kemi edhe ne parimin. Mendoj që këto 40.000 do futen nga që nuk e meritojnë. Ta mbaroj replikën një sekondë. Por 40.000 kanë qenë jashtë kritereve që u takon të përfitojnë ndihmë ekonomike. Dhe mbaheshin në program në mënyrë abuzive, mbaheshin për shkaqe klienteliste. Jo, mbaheshin në komunat majta. Edhe në komunat majta, edhe në komunat të djathta. Ka mundësi të bie dakord me diçka më jo? Nuk bie dakord me diçka më jo. Ndihma sociale nuk Ajo që bie dakord me zoti Baraba, po. Pra shushden. Suksesi i qeverisë. Ndihma ekonomike ju është dhënë kushërinjve të bashkiakëve dhe të këshilltarëve bashkiake. Suksesi i 40.000 familje janë nga kjo kategori që janë hequr nga ndihma. Zoti Baraba, suksesi i qeverisë është bie dakord me jo. Suksesi i qeverisë nuk është ata që fut, po është ata që nxjerrin në mënyrë të drejtë. Diskutimi që u bë drejt ashtu është ne themi që u nxorr në mënyrë pa drejtë, ju thoni që kemi nxjerrë në mënyrë të drejtë. Qose ju keni kapur, pa përsëris prap, dhe nuk keni çuar kallzuar jeni dhe ju bashkëpunëtor në faj. E kalum të faz, hiku kjo. E zgjidhim me zgjidhje mbrapa. Ata që i mbajnë nuk kanë faj. Zgjidhet të gjithë bashkë, kush abuzon fondin e shtetit? Ai që e vjedh lopën nuk ka faj. Ai që e lë kush është fajtor edhe shkoj. Kaloj te tjetra. Ky program që neve kemi paraqitur, për cilin neve kemi besim, për cilin ne nuk e kemi bërë vetë, ulu, se po të ishte për të ulë politikisht, thoshim 5%, 3%. Dori, një parti do të krenohet me njerëzit që fut në punë, jo me njerëzit që fut në skemat e ndihmës. Mos kërkoni të bëni lëvizje populiste dhe parolla populiste, duke i gënjur njerëzit me lëmosha. Ky program që neve kemi paraqitur, i cili bazohet në çlirimin e parave pro biznesit dhe pro konsumatorëve, i cili bazohet në rritjen e mbështetjes për shtresat nevojë, i cili bazohet në bërjen e investimeve eficiente, jo investime thjesht për fasad, boj, pllaka trotuaresh apo koncesione abuzive, por shpenzime të bëra mirë. Sepse i problem që kemi në Shqipëri, ne arrim 90% kohës, diskutojmë realisht, rritë taksën, ullet taksën, rritë një numër tjetër? Problemi kryesor në Shqipëri, akoma dhe më i madh, nga 20.000 përfitues ndihmës ekonomike, që u kthem brapa. 25.000 kanë hyrë në punë. Mos u kthem brapa, mos u kthem brapa. 25.000 prej tyre kanë hyrë në punë. Mos u kthem brapa, kalum ato fazë tashti. E kalum ato fazë. Tashti me gjithë program që kemi neve, me cilë kemi konsultuar me gjithë aktorë brendshëm dhe thuaj. Keni thoni, këta heqin nga ndihma, ju thoni do të fusim ne, nuk është program kjo burr. Ato 520.000 vendet e punës nuk i kemi neve. Okej, atë ka një pyetje. Sa do hapi? Mega mashtrim. Un kam nuk është mashtrim, sepse është një numër, një prendim i mbështetur në llogari. Sa vende do hapni ju Dori në program, ju lutem. Zoti Bajrapa. 220.000 thotë, jo 300 i bë. Jo, nuk u bë 300, u bë 210.
Sa vënde do hapni, Dori, po flasim për programin tuaj. Për 8 vjet. E di sa personat të regjistruar pa punë. Po, e di. As 200 nisja. Dori, sa do hapni ju? Pra, ato 200 vjet që kishën mbaruar. Dori, ajo është papunësia e regjistruar. Unë duhet sjell një fakt. Duhet sjell një fakt dhe duhet bëj një konstatim timin. Fakti është që në shtatorin e 2015-ës, një 4-5 nërmarje manifakture në Lezhë, i dërguam zyrës punës kërkesë. Kemi nevojë dikush 50 punëtor, dikush 100, dikush 200. Dhe fakti është, të paktën këtë më ka thënë drejtori i zyrës punës, që i kanë hequr mbi 800-900 veta nga skema e përkrajës sociale, sepse ju thonin, do në punë, jenë skemë, po, shkon filan nërmarje. Vinte tek njëra, jo, po nuk e bëj se nuk duroj erën. Shkonte tek tjera, jo, nuk e bëj se nuk duroj lakështirën, pastaj duroj dritën dhe, okej. Okej, të kuptova. Kjo është e para. Tani, pyetja, tani, opinionim. 210.000? 210.000, po. Ta i to 210.000 njerëz që marrin paga. Pse nuk rritet konsumi në Shqipëri? Kush sa që nuk rritet konsumi? Po tash vjen keq tash ti. Po vjen Doro, keq. Rënë vjen të varë për dilatës. Ta mbaroj opinionin tim. Po vjen keq tash. Sepse edhe këtu ka një shmangje në programin tuaj, ka një shmangje për të marrë përgjegjësi për sipër, Doro. Edhe këtu ka një shmangje. Në këtë premtim, pavarësisht se duket i mirë, te ky premtimi 40.000 familjeve për të kthyer. Këtu ka një shmangje për të marrë përsipër sfida dhe përgjegjësi. Sepse gjithë problemi këtu është. Atëherë, nuk është zgjidhje. Kush është hequr në mënyrë pa drejtë do futet. Nuk është, në mënyrë pa drejtë mund t'i kthejmë edhe djeju, edhe para 6 muajsh. Kush hiqet në mënyrë pa drejtë, departamenti ligjori juaj merrej me to i kthente. Sa drejtor zyrash keni kallëzuar penalisht? Po shiko se sistemi shi çfarë ndodh. Sepse Barama u ta njohëm më mirë se sistemi. Ti tani the sa keni kallëzuar penalisht, po sa keni kallëzuar ju, që kanë hequr pa drejtë. Ka një sistem i cili është përgjegjësi pa zot. Jo, s'është pa zot. Është pa zot. Është sistem pikëzimi. Doro, të premtosh që do të thejë 20 familje në sistemin e përkrajës sociale, do të thotë ta shkatërrosh këtë sistem. Unë jam përgjigje. Dëgjoj, ti dëgjoj Dori, të përfundoj zoti Zusi. Nuk e di, po nuk e di. Dori, ti je Zoti Zusi se ta dëgjojmë zotin Zusi. Dhe kjo është nuk është publik. Dori, dëgjoj zotin Zusi se duhet kaloj publicitet. Regjia lutem mund mikrofonin. Sot në asistencë sociale duhet votojnë kundra PD-s sepse do ju përgjysmohet asistenca. Kjo është. 100.000 familjet, absolutisht ju do ja përgjysmoni. Kjo është politika juaj. Në momentin që sepse shton numrin e këtyre, sepse ti nuk ke për ta shtuar fondin. Ti nuk ke për ta shtuar fondin dhe do të thotë që familjet e varfra, do të thotë familjet e varfrave nuk do të marrin më 80.000 lekë, do të marrin prapë 25.000 lekë. Kam një pyetje. Jo, unë kam një sfidë për ty. Unë kam një sfidë për ty. Për të bëni tender rrugë për të marrë ca lekë. Se ka korrupsion aty. Dhe interesit e një familjeje, e cila është hequr, përjashtuar, pa drejtësisht nga skema, ne themi të fusim të, ti po i qatë halë, është kryetari bashkisë do bëj tender. Jo, mërë, unë po i qaj halën atyre 100.000 familje që marrin asistencë, që do ju ullet asistenca. Ne po themi të shka, kush është hequr në mënyrë të patë. Ti shmangesh nga përgjësia që 20.000 njerës ti fushësh në punë, por thu do ju jap asistencë. Ti përpiqesh të joshësh 20.000 veta dhe shkatron 100.000 të tjerë në vend që duhet vrasësh mendjen për të hapur 40.000 vende pune. Ti nuk vret mendjen për të hapur 40.000 vende pune, por vret mendjen për të joshur 20.000 njerëz. Nuk ja programi vende punës. Do 20.000 veta kthejnë në asistencë sociale. Okej, se duhet të kalojnë në publicitet, ju lutem. Programi që kemi neve i hap vende. Jam si publicitare dashuri që kemi në studio ndërkaq që vendoset edhe qetësia. O dori po të them, 40 Rikthehemi në studio në këtë pjesë të fundit të Ekopolitikë, do të mbetemi tek programi i Partisë Demokratike për mbështetjen sociale. Ndërsa diskutuam në pjesën e mëparshme rikthimin e 40.000 të larguarve nga skema, mes debate e shporta në fakt me shtuarve. Atë, Dori, të lutem, vazhdojmë te pikën tjetër sepse duhet kuptoni që koha është florit paktën në diskutimin e programit tuaj. Kështu që, kalojmë tek pika tjetër, grafiku numër 2 të lutem regjia në LED, në fakt është një pikë interesante. Ju premtoni që të paguani faturat e ujit, pishëm, njëkohësisht edhe energjisë elektrike për konsumin deri në 300 kWh për familjet që ndodhen në skemën e ndihmës ekonomike. E thon ndryshe, në qoftë se aktualisht në skem, ne kemi rreth 100.000 familje, ju do të shtoni edhe 40.000 të larguari, do të bëni gati
78.000 edhe 20.000 të cilat i riktheni janë gati 110.000, 120.000 të cilët ju premtoni se do t'ju paguani. Faturat e ujit pishëm, mjeherazi, energjisë elektrike me konsum deri në 30 kWh në muaj. 300 kWh, ndjes. Është logjike pyetja. Ku do gjenden parat? Një, e dyta, a duhet të vazhdojmë me politikën e shtetit social, ku të varfërve t'ju japim çdo gjë, ndërkohë që mund t'ju krijojmë një vend pune dhe ata t'i sigurojmë vetë ardhurat për t'i bërë aktiv? Dhe treta, a ka mundësi shteti, ekonomia shqiptare, buxheti jon, me një buxhet 5 miliard, 6 miliard maksimumi, të mbaj një faturë të tillë sociale me gjithë dëshirën shumë të mirë për ta bërë këtë gjë dhe vullnetin? Atëherë, unë mendoj që janë dy linja që hecen në mënyrë paralele. Në një anë, do të ndihmosh familjet në nevojë, deri tek pagesa e minimumit jetik për energjinë elektrike apo ujin, të atyre familje që nuk kanë mundësi financiare për arsye të ndryshme që sot gjenden nga politikat e gabuara të kësaj qeverisë aktuale, ndoshta të atyre më parshme. Dhe nga ana tjetër, nizet dhe motori i ekonomisë, që të sjellë punësim. Ky motor ekonomike, duke sjellë punësim, automatikisht i largon 10.000, 5.000, 20.000, 30.000 persona nga ndihma, nga përkraja apo nga subvencioni i pagesave. Në vit, thoni? Gradualisht. Gradualisht në vit, me sa thash gradualisht. Pra, në këtë rast, nëse me pak fjalë, nëse do ta bësh një shtëpi, nuk mund të bësh një shtëpi një herë pa kursyer. Në këtë rast, ne kemi në programin tonë që është shumë e rëndësishme të theksohet, është programi i rritjes ekonomike duke u bazuar tek fuqizimi i sipërmarrjes. Nuk mendohet që qeveria mundet të mbajë në asistencë gjithë shqiptarët. Qartë. Zotin Çorçoli, po, okej, se dua ta bëj interaktive, prandaj. Okej. Është ky, nëse sot do kishin 300.000 të punësuar, ne ky diskutim nuk do kishim program as për ndihmë ekonomike, as për asistencë sociale, as për qartë. Pagesat e energjisë elektrike. Pra do kishim një bile do kishim një bund të madh punësuar që sot s'kishim asnjë problemi social. 110.000 të punësuar në krahasim me 920.000. Se duhet të lidhem me zotin Çorçoli. Ju lutem ta jap fjalën me një zoti Bajrama për këtë argument. Zoti Çorçoli. Programi social, si e sheh? Është program shumë ambicioz. Sikurse e përmend edhe ti, të gjithë do të uronim që të kishim mundësitë ekonomike, qeveria çfarë do lloj ngjyre të ishte, të kishte mundësitë ekonomike që këtë program, këto objektiva ti realizonte. Por në kushtet kur i kemi, si thuash, mundësitë për të gjeneruar para shumë të kufizuara, kam frikë se merr pak ngjyra populiste këto premtime, sepse të arrish të përballosh 110.000 familje me një ndihmë të shpenzimit deri në 300 kWh për energjinë elektrike, faturën të ta përballoj shteti, apo pjesën e faturës së ujit, gjithashtu shteti është për mendimin tim një mision i pamundur në kushtet aktuale që gjendet vendi, sidomos në aftësinë e administratës sonë fiskale që të vjeli të gjitha taksat dhe të shmangit deri në zero informalitetin. Në këtë kuptim shikoj që më tepër këto si masa sociale duhet ndërthurur me politika aktive të nxitjes biznesit dhe zoti Hoxha aty ka shumë të drejtë që përpiqet të bëjë një balancë. Por balanca për fat të keq, për aq sa unë arrita kuptoj ekonominë, anon nga pamundësia e mjeteve ekonomike. Do me thënë, me një llogaritë të thjesht, Aurora, në rast se marrim këto 110.000 familje të mbajtura në këtë fash, do me thënë, mbështetje, ndihme pasive nga shteti, nëse marrim edhe rritjen e pagës minimale deri në 32.000 lekë të reja në muaj, nëse marrim edhe rritjen e pensionit minimal, do të ishte një faturë diku ke 560 sipas disa llogaritë jo shumë të sakta. Ju lutem ma lejoni këtë cilësim. Po sigurisht edhe vetë Partia Demokratike si ka të sakta shumë në fazë. Gjë që praktikisht është e pamundur. Jo, e faturën? Ti mund të arrish të zgjatësh këmbët derisa ke organin edhe me 200, edhe me 250 milionë euro, dhe kur them këto shifra jam i bindur që më mirë kupton zoti Teliti në radhë parë, sepse ai ka qenë me vite të tëra në programimin e buxhetit tonë të shtetit, si sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Financave tonë. Në këtë kuptim them që janë më shumë synime populiste, dëshira të mira, por të pabazuara shumë nga mundësitë reale që ka ekonomia jonë për gjeneruar të ardhur. Faleminderit Çorçoli. Atëherë, zoti Bajrama. Shiko,
Mund t'i bëjë në eleksion. Po, a i thjesht që argument. Bëja recenzën bashkë me... Dhe Barabat, lutem, për t'japi përgjigje argumentit që të mos ngatrohemi. Je dakord pjesërisht me zotin Çoçoli që thotë po, është i hap kurajoz për sa i përket dhe ka një faturë financiare, po, ka një faturë financiare. E keni si vlerë? Fatura financiare llogaritet nëse ti implementon të plot që ditën e parë. Normal që llogaritet në masën e afërsisht të 400 milion euro total, marrë në total me gjitha. Me gjitha, do me thënë dhe rritja pensionit. Edhe me pensionit? O duke rritur pakën minimale, rritë kontribute. Mos se ka shumë llogaritë brenda. Për ne po them, na lejnë financiare. Është ekuacion ndërlikuar dorë, nuk e keni llogaritur mirë. Tash ne financier na lejnë llogaritë. Pjesën do ta bë abuzive, po ja lej juve unë, a kupton? Tash ti, po ta kapësh total është 400 milionë. Nëse ti do marrë, sepse e them përsëri. Basha, Lulzim Basha dhe ekipi ti, nuk do vi ditën e parë dhe të thotë, u futa në zyrë, po, 2 fishim pagat, 2 fishim pensionet, nuk e themi në të gjë. Ne do themi, gradualisht, në çdo vit fiskal, do të shpresojmë në mënyrë proporcionale çdo vit fiskal, sepse kjo është sa të aftë ne në menaxhimin, dhe ne besoj që ta se kemi një ekip të shkëlqyer ekonomistësh, të shkëlqyer ekonomistësh. Unë besoj që do ja dalim, ne besojmë që do ja dalim, Lulzim Basha besoj që ka për të dalë. Dhe nëse ti e merr gradualisht vit pas viti, me përmirësimin të tëra të gërshetuara, me rritjen ekonomike, me rritjen e investimeve kështu me radhë, se kjo nuk duhet parë, kjo është një puzzle i madh, është një puzzle i madh ku janë 10, 20, 30 element, dhe ju tash po kapit me një element të vetëm. Jo, kjo është një puzzle i madh ku duhet çdo. Mund të pyeta? Ka me zotin. Nga qesh ekuacioni vështirë, po ju them që nuk keni bërë llogari fare. Llogaritë keni bërë. Keni bërë asnjë llogari. Ja do llogaritë keni bërë të ta siguroj. Sidomos me fondin e pensioneve si keni bërë llogari. Megjithatë, tash ti, po ta them dhe herë, duke rritur pakën minimale, ajo efekti kaq e ka. Tash ti, po ka durit ta dëgjoj zotin Bajram argumentin? Okej. Pra, pa të sënuar gjithmonë, filozofia jonë është, e përsëris prapë edhe për qytetarë që ndoshta nuk na ka dëgjuar para. Filozofia jonë është të mbështesim ekonominë me anë të uljes taksave, të mbështesim ekonominë me anë të lehtësimit procedurial, shumë kërkesë madhe nga besi me shumë të drejtë. Një pjesë edhe për fajin tonë kemi qenë qeverisje. Përmbledhe ide, Dori që ti marr argumentat, jemi në minuta. Ora kisha mbaruar po të mos më ndërhyje. Mos më ndërhyje dhe okej, në rregull. Të gërshetuar me thithën e investimeve tuaja direkte, të gërshetuar për sa i përket pjesës së besimit që kanë dhe konsumatorë, sepse konsumi ka shumë rëndësi, si ju prodhoni se pa kujt jashtësi pasaj. Pa konsumator ju jeni hiç gjë dhe konsumatorët pa ju janë përsëri hiç gjë. Jemi do të në një tafë të madhe. Besojmë që me këtë program lehtësimi të implementuar gradualisht, brenda mandatit parë që implementohet plotësisht, ne besojmë që do ja dalim. Ne jemi të sigurt që do ja dalim. Brenda mandatit parë. Ekipi Lulzim Bashës, tani të ulemi të bëjmë llogari. Okej, tani ta dëgjoj. Dori, të dëgjuam. Mund të dëgjoj? Okej. Tani para se të bëj llogarit, po ju them një gjë. Unë jam i majt, ju jeni të djathtë. Por duke dëgjuar, programin e ka bërë një parti politike e qendrës së djathtë. Dhe duhet jetë një program liberal. Por duke dëgjuar programin tuaj, mua më duket vetja i të djathtës ekstreme. Dhe ju më duket një e majta ekstreme. Në fakt është një shqetësim që ma ka shkruar edhe komentuesit, Dori. Është një pyetje që më vjen nga televizionistë. Dhe po ju kuptoj. Për ta gjojmë tani. Lutem, do t'rregojmë. Dori, lutem, kishe kohën tënde. A janë pensionet e ulta në Shqipëri? Pensionet janë të ulta. Po të çfarë themi? Ne rrisim se jemi djathtë. Jo. Çfarë përgjigje doni nga ne? Nuk mund të gënjej. Çfarë përgjigje doni ju nga Partia Demokratike? Nuk mund të rrisim pensionet. Çfarë përgjigje doni ju nga Lulzim Basha dhe ekipi i tij? Mos gënjeni Zoti Bajrama, çfarë përgjigje doni ju nga Lulzim Basha dhe ekipi i tij? Çdo rrisim paga, çdo rrisim pensionet, jo do të rrit pensionet aq sa ka kapacitet ekonomia për të paguar. Dhe jo ti gënjej. Sepse nuk mund të dyfishojmë pensionet. Ore patjetër. Tani po ju them një gjë. Jo, do të bëj llogarit. Do të bëj llogarit. Po para se të bëj llogarit, po tregoj një model, po tregoj një shembull. Tani para 20 vjetësh, tash është 40%, nuk është 20%. Para 20 vjetësh, po tash vendet kryesore të Evropës qeverisishin nga Partia Socialiste. Jo, nuk më fashim. Po them. Dhe Schröder në Gjermani, lutem, mund ta dëgjojmë tani thonë sa minutat e fundit. Schröder në Gjermani bëri reformat që sot që këtë katëvjeçari ka bërë Partia Socialiste. Dhe qoj Gjermanin atje ku shot Gjermania. Pe krasoni dhe ju me Gjermanin Socialistët francez bën këto që kërkoni të bëni ju. Dhe e quan ekonominë e Francës, do të që disa shumë madhe nga Gjermanin, sa që
Macron sot kërkon të bëj, ato që 20 ditë më parë nuk i bëri çdo çfarë. Okej, zoj Zusi. Tani po duhet të dalë këtu, që mos kini frikë të bëni reforma zhvillimi dhe mos gënjeni qytetarët me parulla populiste. Okej, po them një gjë, po marrim reformën e pensione. Ju thoni që do të rrisim pensionet minimale, do t'i bëni 250.000 lekë të vjetra. Sot tani kemi 611.000 pensionistë. Llogarisë që nëse pensionet e tyre do të rriten, i bie mesatarisht 1.000 euro në vit, i bie që fondi i pensione... 1.000 euro në vit, si bën llogaritmë? I bën llogaritmë. Sa është pensioni mesatar sot? Po të merë pensioni... Sa është? 150, 120. Po së 120 për 180? Pensioni minimal, themi minimalin. Por e po them pensioni mesatar. Atër, ju lutem, argumenti Zoj Bajrama. Por e të shumë do fokusohem që pensioni mesatar... Pensioni, do bëj pensioni mesatar 300.000 lekë, duhet dishin gjë. Unë ata që ka pensionet ulta, kam për të ngushtuar fashën. Do të ngushtoj aty. Pa tjetër më fut mandatet po. Po do të qosh 250, duhet të llogarisësh që pensioni minimal sot nuk është më shumë se 150.000 lekë. Dhe do rritet 100.000 lekë në muaj. 100.000 lekë në muaj bën 1 milion. Po s'bët llogaria shumë. Jo, bën llogaria shumë mirë. Pra, rritet pensione. Nuk e zgjidhim dot të studia. Fondi i pensioneve do të rritet me 600 milion euro plus. Pra, është i paralizueshme. Që fondi pagesat për pensionet sot janë në këtë shifër. Pra ju do të dyfishoni, Jo, të lutem se kemi 4 minuta. Më thoni ku do t'i gjeni? Ku do t'i gjeni 600 milion euro? Po mashtroni se kemi bërë llogarit gabim. Hajde bëjmë një emision tjetër për pensionet, vetëm për të pikë. Okej, se do të diskutojmë. Më thoni ku do t'i gjeni 600 milion euro që do rrisni në vit që do rrisni fondin e pensioneve. Po më shumë thjesht. Në rregull. 600.000 pensionistë. Nga 1.000 euro në vit. Jam në 4 minuta, ka të drejtën dhe fjalën e vaj, ashtu si juve. Atëherë zoti Zusi. Ku do i gjeni dhe unë do vi të votoj Partinë Demokratike. Okej, zoti Bajrama, zoti Zusi, ju lutem. Nëse ti më thua mua ku do t'i gjesh 600 milion euro? Kosta, ju lutem se jam në minutat e fundit, të marrë në shpjegimin. Zoti Zusi që ti e dashuron, hajde na voto. Okej, zoti Zusi. Mos gënjeni, po ju gënjeni. Regjia, lutem, unë mikrofonat në studio. Zoti Zusi. Kosta, të lutem se jam në minutat. Kosta, të lutem se jam në minutat e fundit. Një shoqëri matet për nivelin e saj të emancipimit dhe zhvillimit mbi bazën e politikave të saj për të luftuar varfërinë dhe mbi bazën e nivelit të varfërisë absolute që i ka. Në këto kontekst, unë do të thoja se kapitulli i parë i çdo programit politik duhet të ishte pikërisht mbështetja sociale dhe politikat në luftën ndaj varfërisë. Në këto kontekst, lufta ndaj varfërisë ka 2 aspekte. Aspekti i parë është ndihma imediate e menjëhershme për ato që janë në nevojë dhe për mbijetesë, sepse nuk mund të presin ato t'ju zgjidhin problemin mas 3 vitesh, dhe dyta bërja politikave që t'i nxjerrim nga varfëria jo me lëmosh, por me politika punësimit. Për sa i përket pikës parë, pra të politikave menjëhershme, imediate, për shtresat të nevojë, unë nuk heqi asnjë presje nga ato çfarë ka bërë Partia Demokratike, jam totalisht dakord, t'ju apagujmë edhe energjinë elektrike, t'ju apagujmë edhe ujin, t'ju rrisim edhe pensionin pensionistave, sepse jam dakord që të kem një rrugë më pak, të kem një lulishte më pak, të kem një pallat më pak, të kem ca zyra më pak komode, për të pasur, për të qenë pjesë. Do kesh fasada më pak. S'ka rëndësi, çfarë dush bëj më pak? Do je rrugët. Çfarë dush bëj më pak? Zotit Elit, në qoftë se ka një pikë me të cilën unë nuk heq një presje, bie dakord, është ajo pika e tretë, pika e dytë dhe pika e tretë. Pra, jam plotësisht dakord me çdo lloj politike që lufton. Okej. Ndërsa tek paga minimale në janar të këtij vitit, Zoti Basha tha, nuk do të arrisim me urdhër pagën minimale, por do të ndërtojmë politika që paga minimale të rritet si pasojë, si konsekuencë e përmirësimit të biznesit, e tregut e tjerë. Në qoftë se ju, e kam thënë, vazhdoj ta them, në qoftë se ju do të ndërhyni në treg, o ndërhyni totalisht dhe bëjeni ekonomi komuniste, ose lërini ekonomi tregut që t'i zgjidhi tregu problemet e veta. Se nuk mundesh ti të më thuash... Ti kontrollo abuzivizmin. Por, në kushtet, Zotit Eliti, në kushtet që në çdo zyrë punet,
ka paktën në atë zyrën e punës legjës, që jam unë, ka kërkesë paktën për një 500 vende punet, do të thotë se bizneset kanë hapësira punet, dhe ti nuk mundesh të marrësh. Okej, zoti Barjaba, të lutem, zoti Hoxha dhe zoti Çoçoli, dhe më duhet ta mbyll. Ndërsa përsa i përket politikave të punësimit, në konceptin e asaj që the, të pagës minimale. Okej. Për ju, për çdo sipërmarrës, do ishte më me produktivitet për një ndërmarrje që të kishte taksa më të ulta dhe këto taksa mundësisht të transferoheshin në rritje page, apo do kishte një pagë minimale dhe një taks të lartë. Ndërmarrja, aktiviteti juaj, do ishte më konkurrues. Besoj me pagesë dinjitoze, pagesë me të cilën sot ne nuk mund të vendosim. Jemi në vitin 2017. Mund të mendoni që sot një punues mund të punojë për 140 euro? Ma jep me përgjigjen ju? Pra, më mirë, absolutisht. Jo, të ta jap edhe në Puk. A do hapim vende punet edhe në Puk? Alban, të lutem. Alban, e njoh për çështjen e punësimit. Kush shkon në Puk për të hap 320.000 lekë? Atëherë, për çështjen e punësimit, duke pasur kontakte. Të flas për Tiranë apo? Të flas në punësim, duke filluar në gjithë rajonin, deri në Moldavi apo në Ukrainë, ku duash, ne kemi pagën më të ulët në rajon, minimale flas. Pra, politika mendoj unë. Atë zyrtare, jo realen. Të lutem. Sepse realen ti se ke. Atëherë, nëse ke reale, kush problemi këtu? Ku qëndron? Nëse në ndërmarrjen time, unë kam pagën. Nuk flasim për Tiranën. Jo, atëherë, jo. Po jo, nuk flasim për Tiranën në burr, unë flas për rrethet. Po të lutem, edhe në rreth, sepse ti nuk thu 32.000 lekë. Pa në rreth që kam më varfëri, nuk 32.000 lekë në Tiranë, Shkodër, Korçë. Alban. Vlorë. Po 32.000 lekë që është edhe në Kukës, është edhe në Ajo 32.000 lekë që të rrit pensionet Alban, është edhe në Përmet. Rritja e pensionit me 40%. Por nuk hapet vendi punës më flamur. Hapet atë mos. Nuk hapet edhe flamur sepse për çdo 2% rritje pagë shkon njëri në Okej, 0.5%. Sepse zoti Çoçoli, po, të lutem ta bëjmë dhe zotin Çoçoli pjesë diskutimit. Koncepti është që besoj Partia Demokratike ka pasur qëllim urrjen e barrës fiskale të sipërmarrjes dhe automatikisht në këmbim të jap mundësi në një pagë më dinjitoze për të rriten pagat. Okej, të lutem. Zoti Baraba, zotin Çoçoli, po fatos. Aurora, atëre shumë shkurtimisht. Regjia mul mikrofonat në studio, të lutem. Shumë shkurtimisht. Në vijat përgjithshme do ta vlerësoja këtë program ambicioz. Dhe një program që nga krau tjetër synon. Ju lutem, regjia mul mikrofonat, të lutem. Nuk dëgjojeni. Jeni pa mikrofona, nuk dëgjojeni. Shumë shkurtimisht, nëse më lejon, do ta vlerësoja këtë program si ambicioz, që ka synime shumë të mira, që përpiqet të ndryshojë dhe të ndihmojë sipërmarrjen nëpërmjet një lehtësimi të barrës fiskale dhe disa masave kurajoze në fushën e politikës fiskale, por në nivel të politikës sociale, unë e shikoj më shumë si një grumbull dëshirësh vështirësisht të realizueshme. Në nivel të mbështetjeve sektoriale, sepse nuk arritëm të kishim kohën edhe të shikonim idetë dhe propozimet që ata kanë për shembull për sektorin e bujqësisë. Do bëj një emision tjetër Çoçoli, ku do të përfaqësues të gjitha partitë të tregojnë vizionin. Në të rësi, duhet ta lexojmë si një program që synon ta ndihmojë ekonominë tonë për 4 vitet e ardhshme, që ka disa piketa të mira dhe shumë mikpritëse ndaj dhe favorizuese ndaj biznesit, pra çliron ato që tha dhe zoti Hoxha më shumë drejt, sepse vjen direkt nga punësimi i njerëzve, nga formula e biznesit. Çoçol, shkurtimisht duhet ta mbyll. Po, pra, 3 fjalët e fundit është e tillë. Ky program duhet koordinojë synimet e mira që ka me mundësitë reale konkrete të kushteve tona ekonomike. Faleminderit. Atëherë, zoti Teliti, zoti Hoxha, kemi vetëm 1 minutë kohë në dispozicion. Kështu që ndaheni kohën me njëri tjetrin për të dhënë fjalën e fundit. Atëherë, unë mendoj që gjë më e rëndësishme është që ky është një program ekonomik i guximshëm, por real. Më mirë të jemi të guximshëm dhe real, se sa të premtojmë, të themi gjëra që nuk realizohen. Kjo është qëllimi kryesor dhe besoj në 4 vite opozita ka pasur mjaft kohë për ta studiuar, për ta përpunuar, për ta diskutuar me sipërmarrjen, për ta parë realisht nëse është e mundur pa cënuar të ardhurat, duke ulur shpenzimet e luksit, duke bërë një kombinim të një ekonomie si të një ekonomi familjare, ku gjithçka shkon në rezultat të ekonomisë, të punësimit dhe të qytetarëve. Zoti Teliti? Është program realist, është program i bëshëm, është program i konsultuar me gjitha palët, është i konsultuar dhe me bizneset, është i mirëpritur nga të tërë, nuk janë integruar të gjitha propozimet e bizneset, nuk janë integruar të gjitha propozimet e qytetarëve, se kemi lëvizur shëtitur gjithë Shqipërinë, fshat më fshat duke i pyetur ata, ka një gërshetim të propozimeve të bizneseve dhe të qytetarëve, dhe kemi dalë në të konkluzion, sepse po të ishe për bashkëtrim politik, i fusë do të rëthes brënda,
menduam që t'i paraqesim shqiptarëve, ka ardhur kohë t'i paraqesim diçka realiste. Dhe ne jemi të bindur, Lulzim Basha dhe ekipi i tij është i bindur që do ja dalin në këtë gjë. Koha do ta tregojë, momenti që do marrim qeverisjen, momenti që ta tregon, qytetarët kanë gjithë të drejtë ta nxjerrin jashtë për shkelma nga zyrat, sepse nuk meritojmë më të jemi atje. Ne besojmë që kjo gjë bëhet. Jemi të sigurt që kjo gjë bëhet dhe këtë gjë do ta bëjmë. Okej. Nga një fjali vetëm shkurt, të lutem. Rithemeluat ekipin, do keni kohë të rithemeluat edhe programin. Duhet të rinditoni një program tjetër që t'ju ekspozoni shqiptare ideologjinë të keni. Okej, zoti Zusi. Gjithmonë nga pikpamja e biznesit është e vlerësueshme tendenca e qeverive edhe i partive politike për të ulur taksat, por në këtë program, përveç kësaj, ka një problem të madh, një shmangje nga përballimi dhe ballafaqimi i sfidave më të mëdha të ekonomisë, dhe së dyti mungesa e kreativitetit për t'i dhënë zgjidhje disa prej problemeve. Të dashur miq, faleminderit që na ndoqët në këtë debat të sotëm në Ekopolitik, ku bëm analizën dhe përballjen e programit ekonomik dhe social të Partisë Demokratike me ekspert dhe përfaqësues të biznesit. Do të falenderoja të ftuarit e mi, zotin Zusi, zotin Bajraba, dhe dy kandidatët për deputet të qarkut të Tiranës për Partinë Demokratike, zotin Hoxha dhe zotin Teliti, duke ju uruar edhe suksese në garën tuaj elektorale. Do të falenderoja dhe kolegun tim Fatos Çoçoli që kisha pjesë të diskutimit në një studio paralele në televizionin Ora News. Ju rikujtoj transmetimin e emisionit të sotëm ditën e shtunë në televizionin Ora News në orën 14 dhe nesër në Channel 1 në orën 13. Ne do takohemi sërish në Ekopolitik ditën e premte në orën 21, ku do të kemi një tjetër çështje debati nga aktualiteti politik në vend, ndërkohë që bashkë do të shihemi edhe nesër në rubrikën tonë të përjavshme, para dhe pasuri, sërish në ekranin e televizionit Ora News në orën 15. Natën e mirë.